Κοίτα να πω, ανοίξω. Οπό, nuk jam në kondicionet dhe në kushtet e mia më të mira të bërtitjes në orën 6 të mëngjesit, sepse ende nuk është hapur rryli, siç thuhet në gjuhën e përditshme. Imagjino. Mirëmëngjes. Imagjino, mirëmëngjes. Imagjino sikur vizat e kuqe tek mikrofonit janë kështu në stratosferë. Të kuqe, nuk janë të kuqe. Ne shihet portokalli, të kuqe. Po se janë viza më ato tash. Çfarë janë? Janë por pika, trank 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 trank. Ah. Un jam me viteve 80. Aty kur shkonin manualisht bu bu. Mirë, edhe ja sa po shkuan tash bu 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 me gjëra tua. Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se keni ardhur drejt për së drejti në Radio Televizionin Ora News në mëngjesin e të premtes së datës 25 tetor, ku Kozeta dhe Rezi ju përshëndesin mbi të gjitha juve që sapo keni filluar të lëvizni në për Tiranë apo ju që po ktheheni në shtëpi, sepse ka edhe njerëz që punojnë natën dhe që po shfrytëzoni një automjet, të cilin e keni të sintonizuar në 96.7 MHz ku transmeton Radio Ora News. Ose që keni televizorin e makinës tuaj në TV Ora. Këtë nuk do ja këshilloja në makinë. Të shikoni televizor. Ndjen 5 vet makinë. Sepse gjithsesi të rishet vëmendja kurse radio për shembull. S'ke nevojë. Duket se ne nuk kur kemi një njerëz në makinë nuk kurse rrim pa folur. Po. I flasim atë njeriu që kemi aty, sepse duke folur, vetëm duke folur mundojmë edhe shumë veprime të tjera në të njëjtën kohë, ndërsa kur shikojmë diku e ke vënë reti për shembull që po, vetëm që është çështë refleksi, ti duke u marrë me celularin, gabim shumë i madh. Të dhe pastaj ndjen veten tënde ti që ke marrë një palë frenash idiote. Në kohë që përpara s'është askush, po vetëm ideja që ti ke 7 sekonda, 8 sekonda pa e parë rrugën, se çfarë ke përpara, ndalon. Zoti na ka fal dy sy, po nuk na i ka falur që të ndahen nga njëri tjetri. Njërin te celulari, tjetrin te kafe. Po, rruga. Po, mua më pëlqejnë shumë mesazhet që përdoren në Itali, nëpër rrugë, nëpër autostrada. Jeta juaj vlen më shumë se një mesazh. Mos e çoni dëm. Më pëlqen shumë si koncept. Në fakt tek këto këshillat e mëngjesit, te rubrika këshillat e mëngjesit. Ej, ku kaloi një. E kisha edhe për pak të pirë në lokale. E zakonisht kur fillon me 1 me 2 është interesante deri kur shkon te pije 18. Mbrëm kishim një. Ah, pra, domethënë deri ke 18 vazhdon të jetë interesante, pa, apo jo? Te pas të 18-s zakonisht është procesi të shkuarjes në spital etj. Pra, shumë kompani pijesh. Mos e dëgjoni këtë se që po thot bini deri te 18 as që ka gdhim mirë sot. 16. Po të shtua mori janë 8 dopjo, a je mirë apo s'je mirë? Morali është edhe sidomos edhe kompanitë e pijeve thon drink responsibly, pra pini në mënyrë të përgjegjshme. Kjo është ideja, pasi një ndodhi që kishim brëm ishte ideja që nëpër disa lokale po shikonin disa persona që kishin mbi pir edhe që gjithë ishin për tek spitali ushtarak. Në të tilla raste unë shpesh herë them pijen e i vë një emër të një pijeje BMW të bërë vetë dhe them që rakia nuk është për të gjithë. Thanks. Pra kja nuk është për gjithë. Kështu që kjo ishte këshilla e dytë. Kjo ishte këshilla e dytë. E di kur them unë që njeriu nuk ka pirë, nuk ka pirë për të dëmtuar deri në momentin kur di se çfarë duhet të bëj. Duhet të hapi deri në makinës vet, të shtrisë dilin dhe të flogjum. Duhet të thrasë një taksi dhe të thotë që ma merr makinën. Jo, mo hajde më merr mua se makina vjen nesër. Kështu që
Un them që kur njëri deri kur njeriu është i përgjegjshëm për të bërë këto veprime, ka pirë, nuk është në gjendje fizikisht për të kryer këto veprime të tjera, ama truen e ka top. Kurse në momentin që fillon sedra, ti shko ta përdorur makinën tënde të çojë në shtëpi, se nuk të shikoj mirë se do shkoj vetë. E di vetë. E di vetë, unë qatë thumër, unë se nga së makinën dhe shkoj që të shkëm e të. Makinën e njësë më mirë kur jam videor. Po, sepse e kam përqëndrimin kështu, e kam përqëndrimin ashtu, nga... e të tjera si këto. No, unë shumë shpesh dhe unë e kam thënë, kam përtur për shumë të më dha, kam bërë për shumë shkeli administrative, për çështje që lidhen me automjetin. Kam baruar kolaudimi në 29 mars edhe kam vajt në 20 prill. Kam bërë gabime të këtij lloji. Je penduar për këtë fakt? Po, jam penduar dhe për këtë fakt jam penduar sepse them një gjop më shumë, një është kosto financiare. Mund të diskutoj edhe siguracionin, që në fakt siguracioni është ndim për gjithsesinë që përdor makinën. Godet dikë, të godet dikush, çështje letrash, nuk rrit më të bësh bazarin rrugë. Plagos sa bën kjo. Po megjithatë, edhe kur ti je treguar i pandërgjegjshëm dhe nuk e ke prerë, përsëri ka një mënyrë tjetër për të kryer dëmin me cash. Ama çështë që lidhen me rregullat e qarkullimit pastaj. Këtu se zakonisht nuk është shumë mirë ta nisësh makinën trotuar. Në shtëpinë time tani ka kishin vënë dje pas dite një kundra tabel, pra aty ku kam tërë jetën time që futem tek rruga. Tek rruga pra tek rruga. Shtëpia kemi, nuk ka numëron njëri kputët. Edhe pse sot ishte ora 5 e mëngjesit dhe normalisht pak zero janë shanset që të shkëmbej me njëri në rrugë. Ja, gjatë e gjatë, Magellani. Ta. Ska, nuk ndodh. Nirvana janë, Nirvana. Në sfond. Kurt Cobain. Po, po. Një nga mbretrit, se u diskutua njëri një kohë, filloj të bëjë mit për adoleshentët, mbretrit desi 27 vjeç. Prindrit që kishin fëmi, pak filozofa, pak psikologa, në shtëpijat e tyre, sa kaluan fazën 27, atëherë filluan të qetësohen. Absolutisht. Për çfarë do flasim sot, se duket ti ke agendën? Po, unë kam agendën, jo, në fakt po shikoj agendën e javës që vjen, sepse na ka shkruar doktor Spiros Lazarou, i cili është një kirurg plastik që do të jetë në studio javën tjetër. Kam shumë kuriozitet për të ditur për shumë ndryshimet midis kirurgjisë estetike dhe kirurgjisë plastike. Do me thënë, është vetëm qështje estetike, pa, po është dhe qështje to be healthy. Po, për këto. Ndërse sot, përveç se ne do të flasim në studio me kirurgën onkologe Erve Hedervishi për kancerin e gjirit, duke qënë se është muaj kundër kancerit e gjirit, duke qënë se janë 700 raste që shtohen çdo vit dhe që një pjesë e tyre nuk përfundojnë shumë mirë. Përveç se doktoreshën ta kemi në studio, ndërkohë do të kemi edhe një rast specifik i cili bëri shumë bujë në media, të gjithë mbajnë mend vajzën 17 vjeçare Ambrën, për të cilën u kërkua edhe ndihmë publike për t'i shërbyer, madje edhe Ora News, edhe ky program në kohën kur drejtohej nga Besi dhe Manjola ka ndërmarrë një nismë të tillë filantropike. Në pamundësi për të patur vetë Ambrën si dëshmi personale, do të kemi një person shumë të njohur të ekranit dhe në mënyrë të veçantë një zë shumë të njohur për gjithë dashamirësit e sportit, pasi gazetari sportiv Dëfri Methasani, i cili ka një lidhje të afërt me vajzën për cilën ne po flasim, e ka Bes, do të jetë në intervistë me Besin për të parë sëmundje në sytë një njeriu që jeton në shtëpinë vet. E ka një person të afërt e kështu me radhë. Pastaj përveç të tjera, është në datën 25 tetor shënohet edhe dita ndërkombëtare e sindromit Down. Të jetosh me sindromin Down, çdo më thon. Besoj shumë e vështirë. Sigurisht që është e vështirë. Është e vështirë për llojin e patologjisë, është e vështirë për mënyrën se si shoqëria tregohet pak skeptike ndaj teje, është e vështirë për prezencën në shkollë, sepse një pjesë e mirë, jo një pjesë e mirë, por këto fëmijë ka nevojë më tepër për mjek të specializuar se sa për mësues, dhe për gjitha këto është shumë e vështirë. Dhe është e vështirë se ato nuk ankohen dot drejt për drejt për mënyrën se si jetojnë apo për kushtet apo për shumë gjëra të tjera. Pra nuk ka një zë të tyre direkt. Kështu që do ta kemi gazetarin tonë Entela Trimi nga shkolla Luiz Gurakuqi, shkolla e cila kujdeset për fëmijët me këto probleme specifike dhe me sindromin Down. Ndërkohë, për çështjen e dieshme të ministrisë të procesin e dieshme të romëve, kemi marrë një përgjigje nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe rinis. Kemi patur një kontakt me shkrim edhe nga këshilltari për media pranë ministrit, po edhe nga vetë ministri, i cili ka shpjeguar që strehimi social është një çështje e
pushtetit vendor, jo, një çështje e pushtetit vendor, sekondën e të gjithë e dim, por duke qenë se ministria e pa të patolerueshme, o mund t'ua lexoj, këtë dhe t'jemi transparent me t'jemi transparent sigurisht. Pak të mos ta perifrazojm. Jo, pse e kemi këtu, kështu që un do ta lexoj. Sigurisht që është një çështje e pushtetit vendor, por ne e tham thjesht duke qenë se për këto njerëz, zgjidhje kjo ministri, nëse këta njerëz që ankoheshin, janë ashtu si janë, pra jetojnë te dekori, jetonin te dekori dhe tani nuk janë përfshirë te kjo skema, atëherë i përket ministrisë ta verifikoj këtë si pjesë. Pastaj se ka Rom të Elbasanit, të Lushnjës, të Vlorës, të Korçës, të nuk e di si, që janë ngritur nga aty ku janë për të jetuar ose më saktë në tentativën për të përfituar nga ky shërbim, kjo është një çështje krejt tjetër. Ne nxorëm një shqetësim, por shqetësimi nuk është çështja jonë për ta verifikuar. Sidomos me qenë se kishin ngelur 5 familje jashtë. Po, përgjegjësia e shtrimit social është e pushtetit vendor me ligj. Ata janë pronarët e banesave sociale ku vetëm në Shkoz janë 450 të tilla që rrin kyçur dhe po rënohen. E parti ishte zgjedhje emergjente për familjet që po rinin në rrugë tek ish dekori. I kemi me emër, mbiemër dhe gjithë pjesëtarët. Mund t'ju ndihmojmë me një kopje të listës. Nëse të tjerë shkojnë dhe duan të rinë aty, ndërkohë që nuk ishin te dekori, kjo nuk më duket normale. Kështu që ky ishte diskutimi midis meje dhe zotit ministër, që do të thotë, nëse këto njerëz që thonin ne kemi qenë te dekori dhe tani nuk kemi përfshirë te kjo pjesa, duhet të marrë një përgjigje, sepse iniciativa që e ministrisë jashtë kompetencave të veta, po brenda dëshirës së mirë për ta bërë. Shumë e vështirë të vërtetohet a kanë qenë te dekori apo jo, duke mos pasur një vendqendrim fiks apo një. E kuptoj, po te dekori njerëzit nuk kanë ardhur 6 muajt e fundit, kanë 20-30 vjet që rrin aty, kështu që me dëshmitar, me njerëz të njohur, të njëri tjetrit atje dhe mund të po të kalojmë një horoskopi, sa harruam këtë pjesën, të themi përsëri. Horoskopin. Horoskopi i datës 25 tetor 2013. Dashi. Ditë përgjithsisht jo problematike kjo e sotmja për të dashuruarit. Do komunikoni gjithkohës me partnerin tuaj dhe marrëdhënia në çift do të jetë më e ngrohtë. Në planin financiar përfitoni nga mundësitë e mira që do ju jepen për të stabilizuar situatën. Demi. Venusi do ju ndihmoj sot të shtoni dozat e mirëkuptimit në çift dhe të kaloni një ditë sa më pozitive. Së bashku me partnerin do mendoni të hidhni edhe disa hapa më tej. Financiarisht mos kërkoni që situata të ketë përmirësime maramëndse, por merreni gjërat shtruar. Binjakët. Ditë shumë e qetë dhe pas më të voglin problem kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Çdo gjë do shkojë ashtu si e kishit menduar. Edhe ata që kanë pasur debate të shumta do ndihen më mirë. Financat nuk do të jenë të këqija. Megjithatë, investimet duhen lënë për më vonë. Gaforia. Nëse jeni në çift, duhet të shprehni më tepër ndjenjat tuaja sot, sepse vetëm në këtë mënyrë partneri do e kuptojë sa e doni. Mos mendoni se vetëm veprimet mund të tregojnë atë që ju keni në zemër. Ekonomia do të jetë goxha e ekuilibruar. Mos u shqetësoni. Luani. Falëmbështetjes që do ju jap Jupiteri, jeta juaj në çift do jetë edhe më e bukur dhe më emocionuese gjatë kësaj dite. Do qëndroni më shumë kohë bashkë dhe do kujtoni me nostalgji gjithçka keni kaluar. Beqarët nuk do të takojnë shpirtin e tyre binjak. Megjithatë, dita nuk do jetë e mërzitshme. Virgjëresha. Jeta juaj në çift do marrë një tjetër kthesë sot, shumë më të mirë nga sa ishte më parë. Klima do filloj të ngrohet dhe në mbrëmje kënaqësi do jenë të papërshkrueshme. Për beqarët, vetmia do marrë fund përgjithmonë. Në planin financiar, kënaquni me situatën ekzistuese dhe mos kërkoni më shumë. Peshorja. Ditë mbushur me momente të lumtura kjo e sotmja për të dashuruarit. Do doni që dita të mos ketë fund, në mënyrë që ta shfrytëzoni sa më mirë të mundni kohën pranë partnerit. Në planin financiar ka ardhur koha e duhur për të kryer transaksionet e nevojshme. Akrepi. Sot do kuptoheni shumë mirë me atë që keni në krah dhe për këtë arsye mund të merrni disa vendime të rëndësishme që do u ndryshojnë të ardhmen. Ekuilibri financiar do ketë rënditje. Merrni sa më shpejt masa që të mos ngjeleni pa para.
shigjetari. Ditë përgjithsisht e qeda, as pak problematike kjo e sotmja për të dashuruarit. Do i pranoni gabimet që keni bërë në të kaluarën dhe nuk do nguroni të kërkoni falje. Beqarët do kërkojnë vetëm aventura kalimtare, sepse për ta do jetë më rëndësishme ndjenja e momentit. Mbritjapi. Surprizat në jetën tuaj në çift do jenë të njëpasnjëshme sot. Shfrytëzojeni çdo minutë sikur të ishte e fundit, sepse ditë të tilla nuk përsëriten shpesh. Beqarët do kenë njohje të reja me persona që do i njohin hap pas hapi. Çdo gjë do shkojë ashtu si e kishit të ndërruar. Ujori. Ditë mbushur me pasion dhe emocione të shumta kjo e sotmja për të dashuruarit. Her pas here do ju duket vetja si në ëndër dhe nuk do e besoni se gjithçka po ju ndodh realisht. Mos u nxitoni për asgjë. Financat do kërkojnë më tepër vëmendje dhe për kujdesje. Peshqit. Edhe pse keni pasur disa përballje të ashpra me partnerin tuaj kohët e fundit, dita e sotme nuk do jetë e trishtuar dhe e zymt. Do i kuptoni gabimet dhe do mundoheni t'i sqaroni një nga një. Financat do jenë në gjendjen më të mirë të mundshme. Rikthehemi përsëri në studio së bashku për të njohur tani me titujt kryesor të shtypit të ditës për sot e premte 25 tetor 2013. Sigla. Vjen më njëherë me titujt kryesor të gazetës Shekulli, ndër të cilët ndër tjerë do të lexoni: votohet buxheti, çahet Partia Demokratike. Shifrat: si e bastisi Berisha buxhetin dhe rezervat e shtetit, borxhi shkon në 73%, kuvendi miraton në 79 vota akti normativ për ndryshimet. Demokratët votojnë për Partinë Socialiste. Plagjatura zbulohet teksti, doktor Gjelal Mziu vodhi punimin e italianit. Sajmir Pirgu, familja mbështetësja kryesore për artistët. Intervista me tenorin i cili do tjetë sot një koncert në mbrojtje të çështjes fëmijëve me sindromën Down. Greqi, leje në bashkimin Europian për emigrantët shqiptar. Berisha në 90-ën, si që ka thënë dhe shoku Ramiz, zbardhet intervista e parë politike ish kreu të PD-s, plenumet e partisë me rëndësi historike për fatet e vendit në faqen 2 dhe 3. Sarand, 55 vjeçarja vritet për t'i marrë tapitë pronave. Shpresa Telha, 55 vjeç, vritet mes qepar. Kufoma hidhet në banjë, u gjet pas 2 ditësh. Hetimet, dyshime se vrasja ka motive pronësie. OKB, të drejtat u përkasin të gjithve. Të afërmit, pas vrasjes i grabitën dokumentin. Shkodër, dëshmia e shoferit në gjyq, aksidenti që u mori jetën 5 maturantëve. Të tjerë tituj të kësaj gazete, tritol makinës së policit pse i shoqëroi vëllain në komisariatin numër 6. Këto kanë qenë titujt kryesor të gazetës Shekulli për ditën e sotme, ndërsa ne referohemi tani titujve të një tjetër të përditshmeje, asaj të gazetës Koha Jon. Bushati, unë nuk jam mik i kryeministrit Erdogan. Analisti dhe gazetari i mirënjohur Andi Bushati replikon ashpër me kryeministrin Rama. Pyetja shtrohet, a do të jetë motej Edi Rama, vëllai i Erdoganit, pasi në të ardhmen ta vë përballë dilemash të tilla. Spastrimet. Partia Demokratike priten 5000 shkarkime. Harito, PD sheh ëndra në diell. Testimi i mësuesve, kush rri dhe kush ikëm, një lajm nga Arsimi. Drejtësi, gjykata e Durrësit fal kolegët e akuzuar për korrupsion. Punësimi, ministri Veldia i zgjidh një arsim profesional për të ardhmen. Zonja e parë jam thellësisht e prekur për ndarjen nga jeta të pesë rinjve. Histori brillante e ngjarjeve të pathëna të 23 viteve. Nga sot fillon botimi Ne dhe Koha Jon me autor Nikol Lesi dhe Majtas, një tjetër shkrim ai me titull Prap me Berishën. Me këtë titull kemi përfunduar dhe titujt kryesor të gazetës Koha Jon për t'u referuar tani titujve të gazetës Mapo, ndër të tjera ju do të lexoni pistat e antetatit, ekzekutimi i Doçit pas daljes nga biznesi i kazinove. Për më gjatë, një ditë pas vrasjes së bujshme të Elvis Doçit dhe plagosjes së kushëririt të tij, policia heton në pistën e akmarrjes dhe të konkurrencës në biznes. Doçi i kishte shitur aksionet e lërave të fatit një muaj para operacionit fundi i marrëzisë. Policia heton transaksionin 5 milion lekësh, por edhe planet e reja të biznesit të 35 vjeçarit nga Selita.
Berisha, liderëve në PPE, mbështesni statusin për Shqipërinë, monitoroni praktikat antiligjore të mazhorancës. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka kërkuar mbështetje në samitin e PPE-s për dhënien e statusit të vendit kandidat Shqipërisë në muajin dhjetor. Thirrja jonë ndaj çdo institucioni partner është që të jenë të vëmendshëm ndaj akteve të papërgjegjshmërisë, aq më shumë në kushtet të mungesës së transparencës dhe legjitimitetit, siç është rasti i aktit normativ në faqen 6. Debati 12 orë për buxhetin, replika Rama Bode dhe Berisha Blushi. Oficeri i shishit me drogë, gjykata, policia u nxitua vetëm 60 ditë në qeli. Regjizori i atentatit në Francë nuk më censuruan me mitraloz si në Shqipëri. Përveç të tjerash, do të keni mundësi të lexoni edhe në kolonën e opinioneve dhe editorialeve nga Gilman Bakalli, iluzioni i alternativave në faqen 10 të kësaj gazete. Të blesh një vend në politik, një koment nga Arben Vata. Hakmarja për vëllain, ekskluziv makinës së policit ndalohet autori. Anastas Angjeli na presin sfida të mëdha post tranzicioni. Koment nga Armand Shkullaku, entuziazmi i Ramës për vëlla Taipin. Këto kanë qenë dhe titujt kryesor të kësaj gazete, ndërsa midis të tjerave edhe një tjetër shkrim më falni në suplementin afër dhe larg, pse u shkarkua në Vila Nika, një shkrim nga Romeo Gurakuqi. Këtu kemi përfunduar titujt kryesor të mapos, ndërsa i referohemi tani titujve kryesor të gazetës Dita. Kosta Barjaba intervist, pse skema po shkon drejt pensioneve minimale, a do duhet të dalin më shpejt burrat dhe më vonë gratë në pension, a duhet investuar fondi i pensioneve në tregjen ndërkombëtare. Kjo ka qenë një nga titujt e kësaj gazete, ndërkohë në foto, siç mund ta shihni, vodhën edhe fasulet. Çfarë ndodhi dje në kuvent? Nga sfida e Berishës për Ramën, më çon në prokurori. Të ironia e Ramës për orizin dhe fasulet. Kush është pilavdashësi me Versace që ka boshatisur magazinat e rezervave të shtetit në Lundër? Shifrat e papritura të bëra publike nga Rama dje në parlament për zhvatin e rezervave të shtetit, si avulluan mijëra ton miell, oriz, karburant dhe babzia me fasulet. Gjithçka ka ndodhur në orët e fundit të pushtetit të qeverisë Berisha. Mesazhi i Ramës dhe replikat e forta në sallën e kuvendit për ndryshimet në buxhet do t'i lexoni në faqen 2, 3, 4 dhe 5. Analiza muslimanët, katolikët, ortodoksët dhe partneri ynë strategjik mes Turqi, Greqi apo Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Rusi. Një replik e Bledar Priftit me Fatos Tarifën. Në brendësi, Katovica e Servet Pullumbit nga Roland Qafoku. A jemi vendi i ujqve social nga Koloreto Cukali. Mi gjeni në bodrumin e një kishe me Florian Changën. Reforma në polici, emrat në komisariate. Arkivat, gjyqi i vitit 1977, akuza agent të UDB-s si tregtar. Botohet për herë të parë materialet e gjyqit ndaj Këllëzit dhe Udhosit Katit Dengjelës. Shëndeti, ushqimet që luftojnë gurët në veshka, këshilla për kuzhinën do t'i gjeni në faqen 12 dhe 13 të gazetës Dita, me të cilën kemi përfunduar kështu edhe titujt kryesor të saj. I referohemi tani titujve kryesor të gazetës Tema. Një lajm nga politika, miratohet me 79 vota pro akti normativ për ndryshimin e buxhetit. Merret Këshilli Ekonomik Kombëtar, Rama, askush nuk do guxoj të kërcënoj sipërmarrjet. Gruaja në kineman shqiptare të pasluftës në faqen 10-11. Tani gjobën e merr edhe Porsche Panamera në faqen 7. Rezoluta e PPE-s, Shqipërisë jepet statusi i vendit kandidat, një deputet që shkon me biçikletë në kuvend. Editorial nga Mero Bazi, çfarë ka frikë realisht Berisha? Opinion, votat e kontaminuara. Opinion tjetër, pse qytetarët e Bashkimit Evropian janë të frikësuar nga Ballkani? Në rubrikën e përditshme satirike Antena brenda familjes, shënime nga doktori, mbi debatet në grupin parlamentar. Kështu i kemi në shkurt dhe kemi lexuar titujt kryesor të gazetës Tema për sot, ndërsa i referohemi tani titujve të një tjetër gazete, sepse Tema i bie ta lexojmë nga fillimi deri në fund. Titujt kryesor të gazetës Ballkan, pas zgjedhjeve u zhdukën 30 miliard lek, Rama opozitës keni konsumuar dhe orizin e fasules për emergjencat civile. Ilir Meta, rritje konkurrencës së tregut. Zyra e punës, 3.088 vënde të lira. Intervista, dhulli i opozicionit vakante, jo me arsim të lartë. Në burgje plas hepatiti B dhe HIV. Dashpeza në kuvend me biçikletë. Burg prokurorit për lirimin e të dënuarit. Zbardhen kandidaturat për gjykatën e lartë.
Rama lekët i lat për fushat, bushatistët rezervat e shtetit, kryeministri kërkon llogari Berishës, lad invalidët pa buk. Këto kanë qenë dhe titujt kryesor të gazetës Ballkan, ndërsa ne referohemi tani titujve të një tjetër të përditshme në shtypin shqiptar, gazetës shqiptarja.com. Rihap mendosjet që hetonte Agron Kuliçi. Hetimet do fillojnë nga zero për vrasin e deputetit Fatmir Xhindi, për atentatin e gjyqtarit Skerdi Lajt Konomi, vrasin e agentit të shish Isa Çopa dhe zhdukin e 15-vjeçarit Julian Çela. Ministri i Brendshëm Tahiri krijon një grup të posaçëm. Kalon buxheti i qeverisë Rama edhe me votën e dy PD-istëve. Mimi në Bruksel, një grua shqiptare mes të fortëve. Celibashi, po, do krijohet një gjykatë supreme. Ministri, kushtetuesja dhe gjykata e lartë do të shkrihen. Në titut kryesor të gazetës Standard, seanca maraton ndryshon buxheti 2013-ës, debatet dhe batutat mes pozitës dhe opozitës. Rezoluta e PE-s Barroso Bashës, jemi pro statusit për Shqipërinë e meriton. Golat raket që kanë manitur futbollin, Debiazi rinovon kontratën, objektivi dhe Euro 2016. Provimi i shtetit, data dhe emrat e kandidatëve që do të testohen në nëntor. 2000 lek bileta, Sajmir Pirgu, koncert bamirësie për fëmijët me sindromën Down, sot pikërisht në kuadër të kësaj dite. Biblioteka Thimio Kondi, po rrezikohet nga moti. Ardian Civici, koston e borxhit, qeveria e re e gjen të ulur. Këto kanë qenë dhe titujt kryesor të gazetës Standard, ndërsa ne referohemi tani titujve të gazetës Integrimi, organi përditshëm i partisë Lëvizja Socialiste për Integrim. Akti normativ financat, pas 12 orësh debat, ku vendi miraton në rishikimin e buxhetit. Seancë maraton në parlament, majoranca voton me 79 vota pro. Statusi i Shqipërisë kandidat për BE, thirrje Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian të japim Shqipërisë statusin brenda vitit. Do ndryshojmë realitetin ekonomik në qarkun e Dibrës, intervistë me deputetin. Për këto dhe të tjera mjafton të shfletoni edhe faqet e brendshme të gazetës Integrimi për t'ju referuar tani në titujve kryesor të gazetës Rilindja Demokratike, organi përditshëm i Partisë Demokratike. 240 milion dollar për haremin e Ramës. Kanë vetëm interesa personale në faqen 2. Basha takon liderët e Bashkimit Evropian, Barroson dhe Merkel, shqetësim për situatën politike dhe ekonomike. Enigmo, vrasja e Doçit, ishte sponsor i Tahirit i evidentuar për trafik droge. Midis të tjerash, shkrimet të tjera, kryeministit i shtohen 580 milion lek si fond rezerv, borxhet e Ramës në bashki. Këto kanë qenë titujt kryesor të gazetës Rilindja Demokratike, ndërsa e referohemi tani titujve kryesor të gazetës Zëri i Popullit. Borxhet e Saliut, dhimbje për shqiptarët. Rama, do shpëtojmë financat nga kriza. Parlamenti Evropian, projekt rezolut për Shqipërinë, të jepet statusi i vendit kandidat. Mlidhet Këshilli Ekonomik, kryeministri, marrëdhënie konstante me sipërmarrjes dhe qeverisë. OKB feston 68 vjetorin. Në 2023-shin të antarsohemi në Këshillin e Sigurimit Ministri Bushati. Në titut kryesor të gazetës Tirana Observer, majoranca ndryshon buxhetin, po dëja po e zhysni vendin në recension. Kush ishin drejtuesit e Radio Tiranës, historitë e tyre, garë fort mes Helajda Dani dhe Sidrit Bejlerit për anketën Njeriu i Vitit. Ndër të tjera lajme, Rama deputetëve të Partisë Demokratike u bët me Versace, por prap nuk i harruat fasulet, zbardhen të gjitha batutat e seancës së djeshme parlamentare. Psikologji, teknologjia, izolim social, përçarje apo bashkim në Europë apo në Ballkan, një tjetër opinion. Ndërkohë, mjeksi, ulçra në stomak, pse krijohet frutat që duhet të përdorni. Në Durrës, një vit burg prokurori do lironte trafikantin në armëve për 15.000 euro. Fortuna në polici, largohen 6 shefat e komisariateve të Tiranës. Kemi përfunduar këtu me titujt kryesor të Tirana Observer për të vijuar tani me titujt kryesor të gazetës Republika, organi përditshëm i Partisë Republikane. Të internuarit si do të njihen vitet e dënimit. Flet Simon Miraka, nis dhënia e dëmshpërblimit për të internuarit gjatë viteve 1945-1954. Të pushkatuarit, numri personave që trajtohen në skem në faqin 6. Akti normativ për ndryshimet në buxhet, debat në kuvend. Partia Socialiste, shqetësim, financat dhe borxhi. Partia Demokratike, një skenar që do ta zhvysë vendin në recension në faqen 3. Në PE, rezolut pro statusit për Shqipërinë. I janë arritur reformat.
OKB feston 68 vjetorin. Mbushatin në 2023-shën të antarësohemi në këshillin e sigurimit. Ish ushtarakët përfituesit e rinë të pensionit suplementare të parakoshëm në faqen 8. Nisma e SKSH-s, shtim financimi për barnat që luftojnë tumorët në faqen 7. Ndryshojnë shefat e komisariatëve të policisë, emrat e drejtuesve të rinj në faqen 5. Komente Barack Obama, guxim për të shpresuar, Shtetet Bashkuara të Amerikës, një sistem që inkurajon individin. Shënime për romanin fundi një kryeministri, poetika e hapësirës është shumë fish të procedimit estetik. 100 vjetori i lindjes, simpozium për shkrimtarin Petro Marko. Në suplementin shëndetësor do të lexoni studime, ushqime të përshtatshme për dhëmb të shëndetshëm, epilepsia rrit mundësinë e komplikimeve në shtatzani. Anemia shenjë dhe shkak i shumë sëmundjeve. Si të mposhni lodhjen vjeshtore, disa këshilla për të shmangur. Hipertensioni, 15 mënyra të ulta, si të ulet presioni i gjakut pa barna. Kur gjendra tiroide mbeten pa mbrojtje, sëmundja e heshtur dhe me pak simptoma. Këto kanë qenë dhe titujt kryesor të gazetës Republika, ndërkohë ne ndalemi tani në titujt kryesor të gazetës Sport Express, duke filluar kështu me titujt sportiv të ditës së sotme. Largohet Dede, kontrata origjinale Tirana mund të humb 35 milion lek. Nuk preferoj prej 2 prej nga 3 donatorët. Gallo emërohet në bankin. Tjetër kosto financiare për klubin. Sport Express zbardh kontratën e plot dhe dëmshpërblimet në rast prishjeje. Edicioni i Mjaltit mbaroi, tani na dërgo në Francë. Partizani Vllaznia, Lika do të repikshin Canën e Kënaq edhe Barazimi. Shqipëria është radarve, përbindëshat Ronaldo, Ibra, sa më katë që Brazili nuk i mban të dy. Këto kanë qenë dhe titujt kryesor të gazetës Sport Express, ndërsa ne referohemi tani titujve kryesor të gazetës Gol. Donatorët shkarkojnë Deden, Tirana i besohet Alpin Gallus. Neville Dede nuk do të jetë më trajneri i Tiranës. Drejtuesit e klubit vendosin shkarkimin e 38 vjeçarit pas humbjes 1-0 në Kupën e Shqipërisë, duke konfirmuar zërat që qarkullojnë prej vitesh në ambientin bardhë dhe blu. Largimi i Dedes ka qenë kushti i vonë nga donatorët Refik Halili dhe Avni Morina për vijimin e sponsorizimit të bardhë dhe bluve. Pasuesi i Dedes do të jetë Albin Gallu, një njohje e vjetër si lojtar, por edhe si pjesëtar i stafit teknik. Te Biazi hedh firmën, synojmë Euro 2016. Duka kemi objektiva të qarta. Super Bayerni nuk duhet të jemi arrogant, s'ka medalje kuqezi, qërima i mjaftohet vetëm e vendin e 6 pesh ngritje nga kampionati botror, Kupa e Shqipëris, Pogradeci dhe Tomori, Barazim rezervat. Marketi drejt Anglis, Berisha, bëhet titular. Lazio merr ofertë për italianin, shqiptari do tjetë njëshi. Këto kanë qenë dhe titujt kryesor të gazetës Gol, me të cilën kemi përfunduar kështu pasqyrën e shtypit për ditën e sotme me premte datë 25 tetor, një pasqyrë të cilën do ta risjellim përsëri në vëmendjen tuaj në pjesën e dytë të këtij programi për të gjithë ju që doni të informoheni më gjithësisht për titujt kryesor të ditës. Do të mbetemi në të tjera rubrika për të rikthyer sërish më vonë, me të ftuar me lidhje direkte dhe me informacione që presin edhe vëmendjen tuaj duke na telefonuar dhe duke u bërë pjesë aktive këtij programi. Kthehemi pas pak. Një vit më parë, 25 tetor 2012, në Shqipëri diskutohej për dënimin me vdekje. Vitet e fundit dhe sidomos kohët e fundit, vrasjet e vdekjet, duke i marrë jetën tjetrit në mënyrë të palogjikshme, kanë nxitur edhe debatin dhe reagimet e njerëzve në publik lidhur me rikthimin ose jo të dënimit me vdekje. Por a duhet të rikthehet një dënim i tillë, si e gjykojnë moshat e ndryshme dënimin me vdekje? Të rinjt janë absolutisht dakord që dënimi me vdekje nuk duhet të aplikohet, pasi nuk ka të drejtë askush të marrë jetën, qoftë kjo e sankcionuar edhe në ligj. Por atëherë, pse i tjetri duhet të bëj vrasje apo të marrë tjetrit jetën? Për aq kohë që shqiptarët nuk e kuptojnë se çdo të thotë, që nuk e të drejtë i marrësh tjetrit jetën, atëherë vetëm dënimi me vdekje i bën ata të kuptojnë një gjë të tillë, shprehen qytetarët, sidomos të moshës së tretë. Për ndryshimet në kodin penal, u shpreh dhe kryeministri Berisha një vit më parë, gjatë mbledhjes së fundit të qeverisë. Ai deklaroi se krime si vrasja e policëve, dhuna në familje apo hakmarrja, krime të cilat muajt e fundit kanë arritur nivele shqetësuese, mund të marrin burgim të përjetshëm. Një vit më parë, 25 tetor 2012, Banka e Shqipërisë hapi në ambientet e Muzeut Kombëtar një ekspozitë me monedhat dhe kartmonedhat shqiptare. Ekspozita erdhi në kuadër të 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë dhe titullohet Pasqyrimi i historisë në monedhën tonë kombëtare. Në këtë ekspozit, publiku i gjerë do të mund të shikojë nga afër monedha dhe kartmonedha të emëtuara në vendin tonë në 100 vitet e kaluara.
Banka e Shqipërisë ka organizuar disa ekspozita në rrethe të ndryshme të vendit, të cilat kanë trajtuar historinë e Bankës Qendrore, duke filluar me përpjekjet e para të Ismail Qemalit për krijimin e një banke qendrore shqiptare, si dhe historinë e monedhës kombëtare duke e paraqitur atë së bashku me pararendësit e saj, emërtimet lokale që fillojnë nga viti 1914. Në hapjet e saj, guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Ardian Fullani, solli një historik të shkurtër të monedhës shqiptare, ndërsa përshëndeti të pranishmit, duke vlerësuar ekspozitën, edhe kryetarja e kuvendit, Josefina Topalli. Një vit më parë, në Shqipëri, festohej Kurban Bajrami. Kreu i qeverisë, në urimin e tij për gjithë besimtarët musliman, ka shprehur vlerësim të madh nderim të thellë për udhëheqësi shpirtëror të komuniteteve, që sipas tij mbajtën gjallë thesarin e çmuar të tolerancës. Shprehnderimin e madh për udhëheqësi shpirtëror të komunitetit musliman dhe gjithë komunitetet e tjera që me një mençuri të madhe për kushtim dhe besim te Zoti, konsolidojnë trashëgiminë më të çmuar, respektin, tolerancën fetare, ka thënë Berisha. Ai ka uruar gjithë besimtarët për këtë ditë të shenjtë, për më shumë dashuri, mirëkuptim e besim, duke uruar gjithashtu që kjo fest vitin tjetër ta gjejë vendin më mirë. Uroj Kurban Bajramin tjetër ta festojmë më mirë e më të gëzuar, me një fitore të merituar, ka thënë Berisha. Një të nesërme më të mirë për vendin dhe shqiptarët ka uruar një vit më parë kreu i Partisë Socialiste Edi Rama me rastin e Kurban Bajramit. Uroj festën e Kurban Bajramit të gjithëve dhe veçanërisht njerëzve në nevojë, të gjithë atyre që janë në fund të muajit dhe nuk ndihen mirë, se s'kan të ardhura të mjaftueshme, gjithë atyre që kanë njerëzit e dashur larg, ka thënë Rama. Pas vizitës në komunitetin musliman, ku shoqëroi nga bashkëshorti Linda Rama, urimet e tij në këtë ditë shkuan edhe për gjithë ata që sipas Ramës kanë nevojë për dritë, shpresë dhe për kurajo dhe që janë shumica. Një vit më parë, 25 tetor 2012, ministrat e brendshëm të disa vendeve të Bashkimit Evropian u takuan në Luksemburg për diskutuar mundësinë e pezullimit të liberalizimit të vizave për disa vende të Ballkanit, ndër të cilat është përmendur edhe Shqipëria. Janë Belgjika, Luksemburgu, Gjermania, Franca, Austria dhe Holanda, të cilat i kanë dërguar letra Brukselit për të kërkuar një përshpejtim të aktivizimit të mekanizmave të sigurisë, që u propozua fillimisht nga Komisioni Evropian dhe që lejon rivendosjen e përkohshme të vizave në rrethana të jashtëzakonshme. Megjithatë, kjo çështje është tem debati mes shteteve anëtare të Komisionit Evropian. Vetëm duke pezulluar vizat mund të frenojmë keqpërdorimet me kërkesat për azil, janë shprehur ministrat e Bashkimit Evropian për mediat, duke sjellë argumentet e tyre se kjo situatë është përkeqësuar që kur Maqedonisë, Malit të Zi, Serbisë, Shqipërisë dhe Bosnjës u është dhënë drejta e daljes nga vendi i tyre pa viza në zonën e Schengenit. Pavarësisht se Shqipëria pati përgëzime në vitin e parë të aplikimit për raste fare të pakta azil kërkuesish dhe respektim të tremujorshit, është futur edhe ajo në listën e zezë ndër vendet më problematike bashkë me Serbinë dhe Maqedoninë. Në konferencën për shtyp që u zhvilluar pas takimit, komisionerja për çështjet e brendshme të BE-s, Cecilia Malmström, bëri të ditur se brenda 10 ditësh do të vizitojë Tiranën, ku do të zhvillohet një takim ndërministror për diskutuar rreth masave për parandalimin e azil kërkuesve, të cilët janë rritur me 75% nga viti i kaluar, dhe për përmirësimin e situatës, është shprehur Malmström një vit më parë, 25 tetor 2012. Parashikimi i motit, 25 tetor 2013. Shkodra, 15 dhe 23 gradë Celsius. Bajram Curi, 12 dhe 24 gradë Celsius. Kuksi, 12 dhe 23 gradë Celsius. Lezhë, 11 dhe 22 gradë Celsius. Dibra, 11 dhe 21 gradë Celsius. Durrësi, 13 dhe 24 gradë Celsius. Tirana, 14 dhe 24 gradë Celsius. Elbasani, 14 dhe 25 gradë Celsius. Fieri, 14 dhe 24 gradë Celsius. Erseka, 6 dhe 21 gradë Celsius. Berati, 14 dhe 25 gradë Celsius. Korça, 8 dhe 23 gradë Celsius. Vlora, 15 dhe 25 gradë Celsius. Gjirokastra, 14 dhe 23 gradë Celsius. Saranda, 15 dhe 25 gradë Celsius. Yeah.
kursi i këmbimi valutor 25 tetor 2013. Dollari Amerikan blihet me 101.8 dhe shitet me 102.6 lek. Euro blihet me 120.6 dhe shitet me 121.1 lek. Poundi Britanik blihet me 164.7 dhe shitet me 165.3 lek. Jeni japonez blihet me 1.02 dhe shitet me 1.07 lek. Franga zviceriane blihet me 113.9 dhe shitet me 114.5 lek. Tetor 2001, Microsoft lëshon në treg sistemin operativ Windows XP. Sistemi operativ është një software kompjuterik i cili menaxhon mënyrën në të cilën programet e ndryshme e përdorin hardwarein e kompjuterit dhe rregullon mënyrën si përdoruesi kontrollon kompjuterin. Sistemi operativ është programi më i rëndësishëm në një kompjuter. Përmes tij ekzekutohet çdo program tjetër aplikativ. Tetor 1881 lindi Pablo Picasso, piktor spanjoll më i famshëm se çdo artist tjetër i të gjitha kohërave. Ai ka qenë një pioner, një mjeshtër dhe gjithashtu një njeri i paqëndrueshëm. Dora e tij ka shkundur lëvizjen botërore të artit të shekullit të 20. Tetor 1971, pas një angazhimi të gjatë me qeverinë nacionaliste kineze të Tajvanit dhe pranimit të një rezolute për mosnjohjen e Republikës Popullore të Kinës Komuniste, përfaqësuesit amerikanë në Kombet e Bashkuara u detyruan të bënin një ndryshim dramatik. Ata votuan për të pranuar Republikën Popullore të Kinës si një antar të përhershëm dhe me gjithë kundërshtimin e tyre, Tajvani mbeti jashtë Kombeve të Bashkuara. Arsyet për ndryshim drastik të politikës amerikane ishin të qarta. Shtetet e Bashkuara vlerësuan si më të afërta marrëdhëniet me Republikën Popullore të Kinës dhe sa angazhimit historik me Tajvanin. Tetor 1917 hapi dyert liceu francez me vendimin e qeverisë së Republikës Autonome të Korçës. Në 1921-shin, ai u riemërua në lice kombëtar. Ishte një shkollë laike ku të gjitha lëndët ishin në gjuhën frënge me përjashtim të lëndës së gjuhës shqipe. Liceu kombëtar shqiptar ishte një shkollë mesme në qytetin e Korçës, e financuar nga qeveria shqiptare
por që përhapte kulturën franceze dhe vlerat evropiane. Shkolla funksionoi plotësisht në vitet 1917-1939. Tetor 2001, shkencëtarët kanë gjetur mbetjet e një krokodili që ka jetuar 110 milion vjet më parë. Kafsha e gjetur në Gadofawa, në Nigeri, ishte gjatë 12 metra dhe peshonte rreth 8 tonë. Para se të shkosh t'i vajnë.
dashur vërtet. Dashur teleshikues të Mëngjes Ekspres, ndodhemi përsëri në ambientet e Hotel Tiranës me Shef Visin. Mëngjes, mirësejgjë. I cili sot do të na serviri peshk. Cila është menuja? Atëherë sot kemi filet. Menuja në fakt receta. Receta. Sot kemi filet o peshku me stiga pishe dhe kapej. Si janë përbërësit, me gjithë se i kuptuan pak, janë stigat e pishës? Po, filet o peshku në rasin tonë është peshkoc, për mund tjetë levrek, salmon, qdo dojë peshkoc që bëtë filet ta. Vere bardh, vaj u liri, si pas dëshirës në kemi zjedhë disa perimet të prej rahol, për të shëqiruar, një thet pi hudhër, kapejt në kovët, dhe ca domatinit prej në gjysëm, ose domatës qërësi. Fillojmë atëre me një herë famurka. Atëre, do edhim peshkën, do luajmë prapë me mjell. Për sëri, luajmë me mjell, thjeshtë të mos në ngjisi. Pavarësisht se ky është tigan i zik, që quhen tigan teflon dhe janë kundra ngjitjes. Po hidhet më shumë që të bëhet dhe salca të bëhet. Pak me trash, në? Po. Besoj të gjitha në visat në përshpia din, që në qëpë se duham të kemi një salc pak sa më të trash, tojnë pak mjellë. Besi se. Të ndosim të pjene udrës të paprejrë, vetëm që të lëshoj aromën. Kokrat e kaprejt. Jo shumë, po që janë, këto janë shumë t'hidro, pa vështë se më ndukën në bokën. Në fakt është një nga përbërësit që ka filluar në basë diktaturës si të përdoret në kuzhinën shqiptare kapri. Pa ka ardhur bashkë me kuzhinën italiane. Pasi në kuzhinën italiane përdoret shumë, dhe në për restorante ka filluar të përdoret në masë dhe të të njëtëm. Përëndësishme është që gjithmonë në momentin e skuqjes ose në tigana dhe në zgarë, pjesa e parë që duhet skuqër duhet hedhur nga krahu i qëruar, jo nga krahu i lëkurës, sepse në moment që hedhë nga krahu i lëkurës, peshku mblidhet dhe shformohet. Kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është një nga sekretet që ne shpesh në shtëpi ndoshta kemi bërë edhe gabim se vendosim në krahun e kundërt dhe shkojmë pse na deformohet, pastaj pse mblidhet. Po, është vërtetë. Kurse nëse e merr nga krahu tjetër edhe në momentin që e kthem pastaj nuk ka problem. Se të tani të këtëm peshkën në tjetër.
Ju bëj një mbledhje e vogël, por që në krahasim me atë çfarë do ishte në fillim, s'është. Bëj një mbledhje e vogël, por do bëj mbledhje e drejtë në gjitha krahat, kurse kur hedhim në fillim, nga ka u lëkurës, ai deformohet komplet, shfumohet. Atëherë tani shtojmë domatimet e prera në gjysmë. Më pëlqen edhe pjata sot se kemi goxha ngjyra, kapri, jeshil, kemi peshkun që ka marrë atë ngjyrën si në të verdhë, domatinat e kuqe, pastaj kemi stikat e pishës. Po, shtojmë dhe stikat e pishës. Më tani shtojmë dhe vërë në bërë. Kripe dhe piper si pas dëshirët. Teksasia e verës në fakt që hedhim, duhet të shofim se sa do, peshku që të bëhet ose mishja, apo nuk e di, produktet e tjera që i përdorim me verë, kur zakonisht i skuqim ose i pjekim vetëm me verë, zi. Po, bëhet shkurë dhe bëhet më mirë, sepse në momentin që hedhuim, në fund ajo i prish gjithë shien, pandarë. Në qofë se jetin verën, edhe bëhet kryo dhe zirë, atëherë alkoholi i delë. Kështë që nuk ka 0%, nuk ka lidi që ka verën. Pra edhe fëmijët mund të anë, se s'ka alkohol. Absolutisht pa. Shtuan ngjyrat, shtuam edhe ngjyrën jeshile, shtuam pak kopër, për aromë, por edhe për ngjyrë. Po, për të dyja bashkë. Atëherë kemi mbaruar punën me bërën e peshkut, tani merrem të bëjmë gati pjatën. Kemi limonin që dihet se mund të mungojë një pjatë me peshk. Po, është se këtu do vjet vetëm dekor, sepse nuk është e këshillueshme të shërbehet me limon që të shtrihet sirup, pasi ka salcën e vet. Vera është e afërt mjaftueshëm sa ta zvoncoj limonin. Fletën e parë të mundohem të vendosim në qendër të pjatës. Zakonisht shërbejmë njërën pjesë të peshkut për një racion apo? Jo, të dyja. Të dyja. Të dyja. Por është vendoset njëra poshtë. Tjetër. Vendosim perimet dhe pjesën tjetër, fletën tjetër pjesën sipër. Duhet të kem durim, jam e paduruar. Perimet janë të zjera, të marinuara? Po, këto quhen perime julienne, pasi julienne është prerë aty që janë të prera holl. Janë gjithë të shishme dhe janë të zjera gjysëm, ose al dente, si shme në ratë. Në vendosëm filetën tjetër në vëgjës. Jo në të njëtën drejtimet para dhe i mbulojmë pjesër i shpërimet. Në gjdo filetë o peshkë të bishtë për vendosëm limonit, a poshtë. Dhe vëdhëm sacën. Thank you.
ngjyrë të erët, do përdorim krem balsami, më thënë ufull balsamike të përshëndruar me sheqer. Kjo në përdojmë. Kjo ja tash gati. Po, dhe si thon kot që dashuria kalon nga stomaku, kështu që të keni një dashuri sa më të shëndetshme, ushqeuni sa më mirë, t'ju kënaqet syri por edhe goja. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Së bashku në pjesën, ndërkohë që kanë kaluar 30 minutat e para të pjesës së dytë. O zotë si jam në matematikë, që të them? Absolutisht. Nuk kam ndjerë dikë sot. Absolutisht. Kam armali për disa syze, për pak muzik në sfonds, për një mirë mëngjes nga Nertili. Yes. Mirë mëngjes. Pas ka filluar qetë, pas ka filluar më qetë. Me kufje. Që të gjonë kufje? Pëlqen kështu full screen pakten. Ne po na dëgjon? Po. Ha? Ne? Transmetimin. A do kufjet e vogla? Dhe gjo? Po. Duhet qik muzik. Pse di qa po duhet qik muzik? Qa të dali për para? Jo, ma qa të dali për para, jo se. Ose nansore? Dhe për para një gjë e gabuar edhe pastaj, vjen acidet. Edhe gjërat e gabuar e sjene që të këshia. Po, ose nga gabimet mëson? Absolutisht. Po. Nertil? Press play. Gje. Unë ti dhe Cassandra dhe 7 gjurgjat për bal. Temple of the King Rainbow. Gjeta? Gjeta. Ti ke 60 vjet që merresh me emisione muzikore me modë? Ti ke fituar një lavatrice për këtë që sa po bëre. Gjete se cili është ky grup dhe kjo këngë e madhe. Një mrekulli e jashtëzakonshme, ç'të them. E gjejmë 10 sekonda? Këtë, në sond. Në sond është ti me Rainbow. Prit një sekundë, se nuk ngrehet tani. Ngrehet pas pak e një sekundë. Kur i vjen koha? Ngrehet kur është në refren, sepse ka shumë të bukur. Edhe më atë rast ne jemi dhe brenda përdorimit të muzikës, brenda një transmetimi radio-televiziv. Është tani. Atash, është me të logaritme. Ndërkohë, si kundër ju kemi njoftuar që në minutat e para të programit, na u lodh qafa me këtu, afrojnë që më quna, afrojnë që më, si me thënë, më nga e djafta juaj, që se mu... Dhe pas taj të më shkoje majta ime këshu. Më kapi sportin e artroza, ju me, majta jo të je për balë, qke, pëta në kohësh? Ekranin? Po të shkoje më djaftas, vjen më për balë te e dhe më për balë me e. Sëpse ne të dy ndaj mesin. Andaj mesin e. Këto është vija territoriale. Mesi është aty. Të mesi është aty. Ashtu është mesi djath. Ka shkeshi me distancat. Mesi djath. Ka shkeshi me simetrin, mo. Po, besin kam halku. Ku është sot? Besi, po t'ishte gati. Nëse dhe jetë gati, po. Besi, dhe kështë dalë këtu dhe të thoshtë hëma, ko mësë më fusni. Flasim i herë për qa do flasi Besi. Po, sekundër thamë, edhe në minutat e para, po edhe për gjithë ju që sa po jeni zgjuar tani dhe keni hapur televizorin dhe po pini kafe turke, apo po bëjeni gati për të shkuar diku. Sot, duke që se tetori është muaj kundër kanceri, do të kemi një rëfim personal të një personi i cili e vuan në familjen e tij ose në njerëz të tij të afërt, bëhet fjalë për atë vajzën 17 vjeçare e cila bëri shumë buj edhe në publik. Gazetari sportiv Dëfrime Thasani do të jetë në lidhje direkte së bashku me Besin për të kuptuar se si luftohet dhe se sa e rëndësishme është që pacienti, familjarët e pacientit të jenë bashkëpunues në luftën kundër një patologjie të caktuar. Është shumë e rëndësishme kjo. Prandaj edhe ne her pas here bëjmë krahasimin midis mënyrave të trajtimit të një sëmundjeje të caktuar nëpër botë dhe këtu. Për shembull, ne këtu themi që të mos ia themi pacientit se çfarë ka. Në momentin që pacienti mendon se ka grip,
bëhet bashkëpunues për patologji gripi. Në momentin që pacienti e di se çka ka dhe e do jetën e tij, sigurisht që bëhet më bashkëpunues për të arritur rezultate më të mira. Ne themi t'ia themi hallës, gjahës, tezës, gjithëve, po vetëm atij jo. Ndërsa mjekësia në botë e ka ndryshe, do bashkëpunim nga pacienti apo jo. Kemi një këndvështrim të ndryshëm ndaj psikologjisë së pacientit dhe mënyrës se si shërohen ato. Mund të jenë pak tema të rënda për mëngjes, por në fund fundit duhen diskutuar, duhen folur sepse nuk mund të flasim çdo mëngjes. Temat e tilla janë të rënda për çdo moment, se sikur flet për një 17 vjeçare që lufton për jetën, është e rëndë në mëngjes, në drekë, në darkë, pasdite, është gjithmonë e rëndë. Po, puna është që ka një lloj sensibilizimi. Ka një lloj sensibilizimi edhe për njerëzit e tjerë që na dëgjojnë, që na shohin, edhe në fund fundit ka një lloj sensibilizimi edhe për psikologjinë e pacientit të mjekut, si kundër tham. Ja ku është Besi? Mirëmëngjes. Më dëgjoni? Po. Ju dëgjojmë të shohim dhe je bërë çun yll thotë. Siç edhe ju e prezantuat pak më parë, janë pak tema të vështira për të folur mëngjes, por dita e sotme në fakt pas edhe puntatës së kaluar në ora e njëjës me zotin Dëprim Tarsani ku kemi folur për rastin e ambrës, është një rast tepër i veçantë në krahasim me gjithë rastet e tjera të kancerit në gjithë botën, për faktin e vetëm sepse është ai lloj rrallë i cili të 130 personat më parë i ka marrë, ndërsa ambrën, vajzën e re, shqiptare, vajzën 17 vjeçare që po lufton me jetën, duket sikur i ka dhënë gjithë shpresat e mira për të zbuluar edhe kurën kundër këtij lloj kanceri. Është rasti 131 dhe në fakt ajo çfarë ne sensibilizuam kohë më parë, ashtu sikur e ka bërë dhe familja, shoqëria, shokët e shkollës ku studionte Ambra, sepse tashmë është në Gjermani, apo dhe shumë personalitetet e tjera të njohura si të sportit, ashtu dhe të artit, ka qenë fakti se këto lloj operacionesh ishin shumë të shtrenjta të cilat një familje normale shqiptare, edhe normale ndoshta edhe mesatare, nuk mundet dot i përballonte për shkak të kostove diku tek 200.000 euro të operacionit e lëre më pasaj fluturime, lëvizje, e gjare të tilla që do të duhen shpenzime të shumta pra gjatë kohës që do të kurohet personi. Gjithsesi, neve jemi me dy lajme të mira, me lajmin se kimioterapia kalon me sukses dhe kimioterapisti vendosin emrin Ambra për shkak se kjo tek kimioterapi nuk kishte dhënë më parë efekt tek njerëzit të cilët kishin vuajtur të sëmundje. Dhe nga ana tjetër kemi edhe një tjetër lajm të mirë, meqense fondet që humblohen nga Shqipëria ishin relativisht tek 1/3 e shumës të cila nevojitej për të kryer operacionin, tashmë do të mbulohen nga shteti gjerman. Dhe ky është një lajm i mirë pasi me sa duket të sensibilizuar edhe vetë ky shtet për të dhënë këtë ndihmë për këtë rast, ku patjetër le të themi mbi ambrën jo vetëm thjesht po kurohet, po edhe po studiohet se si të kurohet pra këtë lloj kanceri të cilën kjo vajzë e re mbar. Gjithsesi, jemi të lumtur, pra, kështu që po përcjellim një lajm të mirë për gjithë ata të cilët kanë ndikuar, kanë ndihmuar dhe kanë qenë shumë shqiptarë në fakt të cilët kanë kontribuar. Mirëmëngjes zotit të prit. Mirëmëngjes, përshëndetje dhe falënderime për ju dhe për gjithë ata që u bashkuan në gjithë këto ditë me shërimin e ambrës, me jetën e saj dhe me sensibilizimin kudo në Shqipëri dhe jashtë saj për të ndihmuar sa më pak familjen dhe vetë ambrën për të shpëtuar një jetë 17 vjeçare. Është vështirë në fakt të gjendesh në raste të tilla dhe të jesh në pamundësi për të paguar para. Po nga ana tjetër është bukur sepse duket sikur në momentin e caktuar edhe njerëz që nuk të njohin sensibilizohen dhe japin ndihmën e tyre. Kanë qenë të shumtë dhe unë do doja shkurtimisht edhe një herë për gjithë ata që ndoshta nuk e dinë, cilët kanë qenë cilë ka qenë pjesa më e bukur, sado që e hidhur është ngjarja, por më e bukur e këtij sensibilizimi. Natyrisht që unë kam bërë një shkrim, kam titulluar të ndërtosh lumturinë i dhimbjes në kuptimin figurativ të lumturinë, por vërtet ne kaluam ditë sa të vështira për dhimbjen dhe sëmundjen e ambrës, aq të lumtura sepse ne njohëm njerëz të panjohur që na u bën miq. Ne njohëm miqt, njohëm shokët, natyrisht me gjitha njohëm dhe vetveten. Mendoj që sensibilizimi ka qenë jashtëzakonshëm, unë nuk e prisja në këtë shkallë, jo vetëm brenda, por edhe jashtë vendit. Dhe Ambra tashmë them që nuk është vetëm e familjes Meda, ku i takon, e prindit e saj, apo e familjes Metasani, që jam unë, sepse është mesa ime, por është Ambra e gjithë shqiptarëve. Dhe dua t'i falenderoj, pra ne kam ardhur sot, nuk kam ardhur për të kërkuar më, ose për të dashur ndihmën e tjerëve, por kam ardhur për t'ju thënë faleminderit dhe mirënjohje të gjithë atyre që u bën bashkë me ne, me mua, me familjen e saj dhe të gjithë ata që u bën bashkë me Amën, duke lehtësuar sa të pak dhimbjen në këto ditë vështira.
madje duke u nisur nga kjo ndihmë shqiptarëve, gjermanët u habitën, televizioni München bëri edhe një speciale në dhomën ku ishte ambra, dhe me njëherë pastaj bashkia e qytetit në bashkëpunim edhe me zyrën e migracionit vendosën që tashmë ambra të jetë tyre në kuptimin e gjitha shpenzimeve dhe të gjithë përgjegjësisë së ndihmës, duke e trajtuar si një rast special për dy arsye. E para sepse është një smundje e rrallë dhe siç e thatë ju, janë 131 në gjithë botën, për cilëve 130 ka vdekur. Ky është rasti i parë që ata ka kënë shpëtojnë sepse po bëhet kimio. Për herë të parë që ka marrë dhe emrin e ambës, por mbi të gjitha, ata u sensibilizuan nga ndihma e shqiptarëve, nga ky kontribut shumë i madh që u dha dhe u derdh atje, por mbi të gjitha edhe nga vëllezërit Keta, Ismail dhe Gjitan Keta, dy shqiptarë të jashtëzakonshëm atje, dy sportistë që bën gjithçka për jetën e ambës, madje njëri e bën ndeshjen, ndërkaq që tjetri e ka me 7 vjetor, Ismaili, për titullin kampion bote, për ta mbrojtur. Por ka një ndryshim tashmë nga lajmi që ai kishte vendosur që të gjitha të ardhat i kalonte për ambrën, meqë shteti gjerman mori përsipër për ambrën, atëherë shpirti i një shqiptari, i një kampioni si Ismail Keta ka vendosur që të ardhat që do mbledhej nga ndeshja e tij për titullin kampion bote i kaloi tashmë jo për ambrën, por t'i kaloi për fëmijët që vuajnë nga tumoret. Jemi në muajin ku në fakt bëhet thirrje për luftën kundër kancerit, për efekte të cilat neve i njohim, që nga rastet të cilat gjithmonë shfaqen dhe kapin me vonesë për shkak të neglizhencës së çdo shqiptari, për faktin se nuk e kanë kulturën për të kuruar smundjet në kohën e dur, apo edhe për faktin se shumë familje ndoshta lën pas dore ndonjëherë edhe personin e tyre për efektet financiare të cilat dihen në rastet e kimioterapive janë gjithmonë të shtrenjta, le të themi edhe për rastet e kancerëve të njohura. Gjithsesi, kemi rastin e ambrës, po e thoj edhe pak më parë që duket sikur ka dalë mbi çdo larse rasti tjetër. Pra kemi një kimio e cila bëhet për herë të parë dhe mban emrin e saj, sidoqoftë që qoftë operacioni, sidoqoftë shkoft, kam përshtypjen se në histori ambra hyn pra sepse luftoi me vdekjen, vazhdon të luftojë dhe akoma mund të futet në këtë emër të kimios edhe gjithë lufta dhe gjithë paratë edhe gjithë ndihma e shqiptarëve në gjithë botën të cilët kontribuan për këtë. Pra kjo është një gjarje vërtet e veçantë. Besoj se është momenti njëkohësisht për rastin që neve flasim edhe për të bërë thirrje edhe për ata njerëz të tjerë të cilët normalisht kanë smundje të tilla, jo ndoshta këtë kaq të rrallë, por rastet të tjera të kancerit dhe kjo për shkak se në vendin tonë nuk vizitohen. Ka qenë një kapur në kohë rasti i ambrës? Rasti i ambrës kap në kohë sepse ky është një tumor i fshet. Nuk ishte një tumor që shfaqe. Ne ditën e parë që vajza ka patur dhimbje, te kemi dërguar më njëherë për ta vizituar dhe kemi dërguar në spital. Por sipas mjekëve ky është një rast thash i rrallë, një tumor që quhet i fshet mbi veshkor, një tumor pastaj që deportoi në gjak, por që problemi ishte se nuk shfaqet. Dhe ai kishte kaluar 6 muaj, kishte shkatruar veshkën e djathtë dhe vajza nuk kishte kuptuar asgjë. Ktu është rrezikshmëria e këtij lloji tumori. Sepse është ndryshe një vajzë që quhet Valentina Hoxha, 9 vjeç, është dhënë në media, është në spital. 3 ditë më parë madje unë isha bashkë me motrën e ambës dhe bëm një dhurat, u solidarizuam pra në dhomën e spitalit ku ishte shtruar, në dhomën numër 11 në katën e 4, në pediatri, një vajzë 9 vjeç, e cila ishte me leukemi në mëlçi. Ama ishte një gjë që duke, ishte shfaqur, pra kishin kapur, pavarësisht se edhe ajo kërkon dhe transplantin, dhe që kushton të goxha. Gjithsesi, ndryshe nga kjo, pra ambra kishte një tumor që nuk shfaqen, nuk duke. Ishte i fshehur. Kjo e bën vështirë. Kjo e bën shumë vështirë rastin. Por mjekët kanë premtuar që do kërkojnë të bëjnë një mrekullim ambra. Pra do të jetë rasti i parë nëse dikush shpëton me këtë lloj smundje. Thash është rasti 131, ndoshta numri 31 mund të jetë numër shansi. E urojmë ne dhe gjithë shqiptarët sepse thash që ambra tashmë nuk është vetëm e jona, ambra është e gjithë shqiptarëve që u solidarizuan brenda dhe jashtë vendit, madje edhe në Amerikën e Lagët, edhe në shumë shtete të tjera. Është jetuar prej ditësh me shqetësimin dhe me dhimbjen e jetën për ambrën. Gjithsesi, ka kaluar dhe kimioterapinë e dytë ambra? Po, ka filluar. Ka filluar. Kimioterapinë e dytë, dje, ka ndullur ditën e 4 të kimioterapisë që dytë. Dhe ditët e para, kimioterapia e parë pati probleme,
sepse ishte për herë të parë, kishte një fuqi të jashtëzakonshme, e cila i coptoi madje edhe nga fuqia e kimjes, e ilaçeve i coptoi edhe veshin e djathtë, dhe u dash të bëjë një ndërhyrje pa planifikuar për t'i eliminuar një pjesë të vogël që ishte bllokuar rrugët urinale. Dhe u bë një ndërhyrje por që u konsideruar e suksesshme. Në kaq që kimja e dytë është shoqëruar pak me temperaturën, por që sipas mjekëve thonë që çdo gjë është normale. Sot është dita e 5 e kimioterapisë së dytë dhe pastaj do të ketë disa dikushim për të pritur kimioterapinë e tretë. Por nëse i përballon këto kimjo, që do të jenë 6, atëherë do të kemi një operacion, një ndërhyrje nga muaj janar, që do të jetë një ndërhyrje shumë e vështirë, sepse imagjinoni përveç se do hiqet veshka, do të bëhet ndryshimi i aortës, është vena kava, vena kryesore e gjakut, e cila do të ndryshoj pra e gjitha, sepse 12 cm ajo është kalbur, është futur tumori në gjak. Dhe duhet përmes një hinke të kaloj dhe të lidhet me pjesën e poshtme që lidhet me veshkën. Kjo është pjesa e operacionit vështirë. Nuk e di më të gjon? Po. Të jap kufjet? Po, më mirë është ta shmangim këtë. Vetëm një moment. Këtë telefonin e prishur e quaj unë. Është më kollaj kështu. Mirëmëngjes në studio. Përshëndetje Kozeta, për ty dhe për gjithë shikuesit e Ora News që na ndjekin dhe faleminderit shumë. Gjithashtu që ju bëj një falënderim të gjithëve për emisionin që keni dhënë dhe gjithë kolegëve edhe media të tjera që kanë promovuar këtë dhimbje dhe këtë shqetësim tonin për ambër. Faleminderit Efrim. Pyetja ime është kjo, e po e diskutonin pak momente më përpara në studio, përpara se të vinit ju. Sa e rëndësishëm është kjo psikologjia pacient edhe mjek në mënyrë që pacienti të bëhet sa më bashkëpunues. Një 17 vjeçare do jetën shumë. Dhe për këtë arsye bëhet dhe bashkëpunuese. Kam përshtypjen që e përballon të gjitha të dhimbjet, të gjitha të vuajtjet, të gjitha të tmerr të trajtimit vetëm në emër të jetës. Sa e rëndësishme është që ta marrë vesh se çfarë ka për të bërë bashkëpunues me stafin mjekësor. Është shumë e rëndësishme Kozeta, madje ambra e ka marrë vesh me vones, sepse ajo kupton gjermanisht, flet anglisht dhe italisht. Pra tre gjuhë tuaja, sepse thash që është në shkollën Sami Frashi dhe aty studion për gjermanisht, ka që anglishtën e studion të ndryshe, pra përmes kurseve, dhe italishtën përmes televizionit. Ajo e ka marrë vesh në kimion, pasi është bërë kimio e parë, sepse deri atëherë kupton të që ka vetëm një infekcion. Madje duke qëndruar pranë kampioni i botës Ismail Keta dhe unë, ajo tek ne të dy besonte shumë, besonte veberisht, sa që me shaka na thot tashmë që nuk e dija që edhe ju ishit tradhtarët e mi, sepse kishim shumë vështirë t'ia thonim. Megjithatë e ka kuptuar nga mjekët pastaj që kam folur gjermanisht, sepse nuk e kam ditur që vajza flet gjermanisht. Dhe natyrisht ditë e parë ka qenë shumë e vështirë për të, ka qarë vazhdimisht dhe 3 ditë nuk ka folur me askënd. Dëfrim, do të ndërpres vetëm një sekondë, të lutem qëndroni në linjë sepse ka edhe një telefon paralel me ju. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Kozeta. Jeri në transmetim të drejtë për drejtë zonjë, po ju dëgjojmë. Jam nga Müncheni, deshta me ditë në cilë spital është ja vajza, se deshta me shku me e taku. Vajza është duke u trajtuar në Gjermani, zonjë, tani për momentin. Unë nuk e di nëse do duhet të krijohet një lidhje me familjarët më pas, ne mund të ta mundësojmë një kontakt pak më vonë, pasi të mbaroj programi. Jam në Gjermani, jam në Nice. Ah, zonja është në Gjermani, dëfrima, mund t'i flasësh edhe ajo të dëgjon ty. Po, alo, përshëndetje. Ndeshta me taku. Përshëndetje, zonjë. E dëgjon dëfrimin, zonjë në telefon? Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Bëj, jam 3-4 zone, nuk po marrë vesh. Atëre, unë do pushoj dhe ju do flisni me një zotri cili po ju dëgjon tani dhe që është daja i kësaj vajzës që është në Gjermani, dakord? Ishte, jam të kepoa, jam të responi për njëtë kompjutri. Okej. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje, mirë mjes, shuqë. Përshëndetje dhe knajsi që flisni. Në anë mund këndetë dy gozën nga kjo smunje, edhe du më shku me taku, jam nga mëndeni, banen mëndeni, në cilë spital gjinët vajzë. Unë do t'u jap një numër kontakti, sepse po, nuk e mbaj me një numër e emrin e spitalit, Shadderba, diçka e tillë, sepse ajo kalon në dy spitale një herësh, edhe Reis de Sar, edhe Shadderba, më duket, mos gabohem. Për spitali që merret telefoni të çaj vet, më thonë. Unë ju jap një numër kontakti. Tani të po të vajdet. Edhe një herë, duke dëgjuar zonjën. Zonjën do ta bëjmë kështu. Okej, okay, ju do telefononi pas orës 9 dhe unë personalisht do t'ju jap numrin e telefonit. Po, të ambrës edhe të motës time që më dhe lëpër. Okay. Në mënyrë që ta shmangim këtë kakofoni dhe që të meremi vesh. Të falem dhe. Falem dhe. Në orën 9, zonjë, ju mund të telefononi për sëri këtu
dhe unë do t'ju jap numrin e telefonit të cilit do ta marr tani nëpërmjet Zotit Pethasani, dakord? Patjetër. Okej, edhe merr edhe numrin, edhe spitalit se nuk me telefon nuk mundem u marr me infermierët se kanë punë shumë, më kupton? Dakord. Po numër personal do t'japim. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Do frym më pas ti do duhet t'i japësh numrin e telefonit Besit. Besi do ja lloj tek ne me mesazh dhe unë do t'i jap kësaj zonjës në orën 9. Ndërkohë mund ta vazhdojmë bisedën në studio. Po, patjetër. Ky lloj sensibilizimi në fakt Kozeta ka qenë edhe në fillim, mbaj mend ditën e parë që e kemi patur të ftuar jo zotin The Frim, por kemi patur Ismail Ketën që është kampion i kickboxit botror, shqiptar, por që jeton në Gjermani, që marr përsipër po nga Përqisa. Shumë mirë kujtohet se është nga Kosova. Ha, dhe në fakt kishte marr ai përsipër i pari, le të themi që ta nxiste me duke i dhënë këtë pozitivitet ambrës, pra, qytek ndeshje të cilat realizohen, pra, unë realizoj një ndeshje që duhet ta fitoj, se kështu duhet dhe ambra të fitoj me luftën kundër kancerit. Kjo ishte logjika, domethënë që kishte ndërtuar edhe në marrëdhënie me vetë vajzën, kjo besoi për t'i dhënë forcë. Dhe në fakt në fotografitë që ambra shfaqet, sado edhe pa flokët të fundit, është gjithmonë e busqeshur. Ajo ka fituar, mendoj, betejën e parë, ka fituar betejën me veten. Sepse tashmë është bërë shumë e fortë, ka një karakter të jashtëzakonshëm, por mbi gjitha beson shumë që do të shpëtoj dhe beson shumë edhe te dy vëllezërit kampion, por edhe shumë njerëz, shumë miq që i kanë qëndruar pranë që dua t'i falenderoj. Spitali Kozeta ka qenë interesant fakti që asnjëherë mjekët dhe infermierët, stafi në atë spital nuk ka parë shumë njerëz. Dhe vërtet janë habitur se si ka mundësi një solidaritet kaq i tillë, sepse vetëm te dhoma e ambrës bëhet zhurmë, nga si dhomë tjetër, sepse shkolli shqiptar të panjohur, një familje nga Shkupi me emrin Ismaili, ka qëndruar shpesh herë aty çdo ditë. Dhe është një zotëri Valon Marke, nga Dibra e Madhe që jeton atje, ai familjarisht shkon çdo ditë atje. Një gjyqtar nga Belgjika ka vajtur shqiptar, nga Maqedonia ka vajtur duke e parë 7 vëllezër nga Tetova, kanë shkuar shpesh herë dhe me gjithë familjet e tyre, shumë raste tjera se s'mund të përmend të gjithë. Pra spitali është kthyer në një vend pushimi, në kuptimin në një vend muze. Për sëmundje të tilla, është shumë e rëndësishme të mos jesh vetëm. Është shumë e vërtetë. Dhe ne prandaj jemi të qetë dhe më të lehtë sepse shqiptarët u bën me neve dhe Amro thashë u bë gjithë dhe unë kam ardhur sot jo për të kërkuar ndihmë, sepse atë e mori përsipër shteti gjerman. Kam ardhur për t'ju falendëruar gjithëve që nga ju, që keni, kjo është emisioni 3 që bëboni, mediat të tjera që duat t'i falendëruar nga zemra, dhe të gjithë shqiptarët ku do që janë, sepse vërtet ka qenë një ndihmë shumë e madhe, sepse dhimbja pjestohet, ndërsa gëzimi ndahet edhe me vetën. Dhimbja duhet ndarë me tjerët. Është shumë e vështirë të menaxhosh. Në përgjithësi ne gëzimin e mbajmë vetëm për vete, s'dim ta ndajmë të tjerë. Ndërsa dhimbja duhet ndarë me tjerët, patjetër. Gjithsesi, un kam një pyetje. Ka shumë familje që ndoshta hasin në smundje të tilla, thash jo në këtë gradë, pasi është një nga kancerët më të panjohur në botë. Por a do ta merrni ti përsipër, le të themi, daljen nëpër gazeta, televizione për ndonjë vajzë apo djalë të ri tjetër, të cilët janë në pamundësi për pamundësi financiare? Të them një kuriozitet, Besi dhe Kozeta, edhe teleshikuesit që na ndjekin. 70% e njerëzve që na kanë marrë në telefon dhe na kanë ndihmuar gjatë këtyre ditëve kanë qenë të gjithë njerëz që kanë kaluar në kurriz situata dhe momente të tilla. Pra kanë provuar dhimbjen. Si puna e Nastradinit, që kur theu këmbën, kërkoi që të vinin vetëm ata që kishin thyer këmbën, në kuptimin figurativ. Dhe unë, jo pa që ndihm thash, para 3 ditësh isha në spital sepse dëgjova tek ju një lajm që një vajzë 19-vjeçare, Valentina Hoxha, ishte e smurë dhe kërkoheshin 100 euro për transplantin e mëlçisë së saj jashtë Shqipërisë. Dhe unë kam vajtur bashkë me motrën e ambrës, sa po kam marrë lajmin, dhe kam lënë diçka, sepse nuk thuhen asnjë shumat, sepse është diçka shpirtërore, nuk është thjesht se unë mbulova hallin asaj vajza apo asaj familje, por kam vajtur për të qenë i pranishëm aty, për të dhënë një mesazh, jo thjesht për të dhënë një ndihmë, për të dhënë një mesazh që ne duhet të gjendemi njëri tjetrit në nevojë dhe kur kemi hall. Pra kur kemi probleme të tilla duhet bëhemi të gjithë bashkë, sepse ndryshe nuk përballohen. Jeta e njeriu është gjëja më e çmuar në këtë vend. Sidomos në vendin tonë ku dihet siguracione, sigurimet nuk mbulojnë shumë shpenzime dhe kemi probleme të tilla se ndoshta në vende të tjera të Evropës, duke patur sigurime të fuqishme, do të mundet të marrësh edhe shërbime të mira, ndërkohë që në vendin tonë hasemi edhe me këto probleme. Gjithsesi, Kozeta, si thashë pak më parë, është një ndër rastet, besoj, që shkon bukur me kuptimin se ka patur një mbështetje të madhe, sepse ka patur shumë familje që ndoshta kanë dalë për të kërkuar, po nuk e kanë gjetur dhe mund të kenë humbur personat e tyre të afërm, por gjithsesi edhe ambra duket sikur është ai personi që
do ta thyej atë negativitetin që shpeshherë ka persona të cilët kanë këtë lloj sëmundje. I vetëm kaq, po ambra shërben si eksperiment në kuptimin pozitiv të fjalës që duke qenë rast i rrallë, u intereson edhe botës për ta trajtuar dhe për të gjetur një zgjidhje edhe për pacientë të tjerë të cilët mund të shtohen më vonë. Se janë, është rast i rrallë apo jo? Natyrisht, nëse zgjidhet me sukses dhe nëse ambra shpëton, do shpëtojë të tjerët pasaj. Natyrisht që do të jetë një krenari, do të thoja jo vetëm për mjekët, por do të jetë një lajm i mirë për gjithë ata njerëz që vuajnë nga sëmundje të tilla, sepse thashë që për herë të parë aplikohet një kimio e tillë dhe kimio këtu e tutje do të marrë me ambra. Madje edhe kur vinte me qese, sepse kur vinte i lartë, lexon të kimio ambra. Përka që të dhoma e spitalit, të dhoma e ambrës, të shtrati saj, e kanë shkruajtur jo ambra meda, po mis ambra. Në fakt, unë në fotografisë së kam parë lloj-lloj tullumbace, zbukurime, shkëllone. I dërgojnë zemra çdo ditë. Edhe infermierët bëjnë debat se cila do të shkojnë dhomën e ambrës. Është rast i parë, po mjetët që ne kemi këto probleme me infermierët, sepse nuk... Po, që ka dhe lumturi, do të... Në mes të smune ka lumturi. Nga që ajo fletë dhe gjermanisht, flet dhe anglisht, mi fjalë njën mirë dhe u vjen natyrisht kanë dhe keqardhje, se edhe tuajt kanë keqardhje. Ta është mosha, ta është me i kanë dhe në flokët, ke prasysh, a i një shanin faqe, ajo busje që nësaj që nuk shteron kur, janë gjëra që të prekë dhe të bëjmë për vete. Dhe ata, natyrisht janë prinder, janë njerëz mi gjitha, edhe gjemare, dhe unë duha t'i falenderoj për gestin e tyre fisnik që morën, sepse ata të reguan që janë kampion jo vetëm në sport, jo vetëm në ekonomi, jo vetëm në politikë, jo vetëm në shumë gjëra, por edhe në jetën njerëzore, edhe në humanizëm. Mirë, atëre, nuk e di nëse kemi minutash tjetër, do doja të mëkonë edhe nga sot 2 minuta dhe fundit. Atëre, si që ishte ideja pra sot për të reguar rastin, pa tjetër për një pjesë të madhe që ndoshtë akoma nuk e di, ashtu sigurat e zonja telefonoj pak më parë, por edhe për të quar falenderimet, kjo ishte kështë një takim për të thënë që jo se unë mjaftuan ato që unë mblodhen, sepse ndërkohë fushata duhet vazhdojnë të fëqimishën, probleme ka patë të aty sa familia tenton të shesë shtëpin, edhe që sigur të shërohet ambra, ku do të ketë më pas një stre për të ndonjë pra e problemet janë të cilat... Vazhdojnë edhe pas një kitë. Kjo është problem që do të vazhdojnë me kohën, por ajo qëfar... Kjo që do vdeni ka një shumë maramen se prapë. Po, ajo qëfar duket sigur është... sigur humor personale nga shumë njerëz, rasti i ambrës edhe ndoshta pa takuar fare, është të fakti që ka një lumturi, ka dhe lajm të mirë gjithkohës që ajo po e kalon hapasapi kemoterapitë me radhë, ne shpresojmë që të çrohet, do të ishte kënaqësi që të vinë lajmet aty nga gjithë. Po vetëm nëse mundet vetëm një shtesë të vogël. Sigurisht. Që i themi në sportit 2 minuta shtesë. Ashi ke 2 minuta. Jo, unë dua 30 sekonda. Tash i falenderova të gjithë, sepse kam marrë sot për të thënë faleminderit dhe mirënjohje të gjithë shqiptarëve. Dua të bëj vetëm një veçim të vogël, qytetin e Shkodrës dhe Dibër në Madhe, por dhe Tirana dhe Përshkopin aty, dhe shumë qytete tjera, edhe prenjasin Librazhin, Cerikun, Fierin, Pogradecin, e shumë Elbasan, e shumë qytete tjera, por Shkodra bëri një maraton humanitare që unë nuk do të harroj kur. Përveç se bëri dhe një ndeshën futbol me femrave, dhe u vu kupa Ambra, u dha dhe një bluz që ne kemi dërguar në Gjermani, me numërin 17, numërin e viteve, dhe një top që e firmosën gjithë me firmën e tyre dhe i ka shkuar Ambrës atje, dhe ka që Dibër Madhe bëri një koncert humanitar me shumë këngëtar dhe ku mblodhëm rreth 5000 euro vetëm për një mbrëmje. Kështu që dua t'i falenderoj se këto dy qytete më duk sigurt një model ndryshim. Faleminderit shumë të frim. Unë shpresoj që gjithçka të shkojë mirë për ambrën si rast dhe për të gjitha ambrat e tjera si fenomen. Natyrisht. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Faleminderit edhe studios, faleminderit Kozeta, një ditë mbar. Faleminderit, mirë dëgjofshëm dhe mirë pafshëm së bashku. Është një lajm i keq që shndrohet në një lajm të mirë për solidaritetin, për mënyrën se si mbështesin njerëzit njëri tjetrin në rast nevoje. Absolutisht, dhe besoj edhe zoti Defrimet Hasani nga një rast personal do shndrohet edhe një personazh aktiv për këtë çështje. Luftën kundër kësaj patologjie. Absolutisht, shumë e rëndësishme. Do të kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi përsëri në studio bashkë në 60 minutat e fundit programit. Do të vazhdojmë të flasim për luftën kundër kancerit, duke u përqendruar tani te kanceri i gjirit si një nga kancerët që është konsideruar si më i thjeshti, jo për tu jo nga jo më i thjeshti se është më i thjesht, po sepse ndoshta po të depistohet më shpejt, po të kenë njerëzit dhe femrat pak edukat shëndetësore më të madhe, mund t'i paraprin. Pra nëse 6 muaj ambra vuan nga një sëmundje të cilën nuk e di që e ka për shkak se shenjat janë të padukshme, ndoshta në rastin e kancerit të gjirit është pak më kollaj për të kuptuar dhe për të qenë më i kujdesshëm, se ne vuajmë nga pjesa nuk shkrim ke doktori se kemi frikë çfarë do na dalë më pas. Dalë çfarë dalë, mirë është ta kapim në kohë edhe ta kurojmë në kohë. Ka publicitet.
Informacioni e bën jetën më të mirë. 96.7. Për të qenë të informuar, zgjidhni më të mirë. Radio Ora News, 96.7 MHz. Woman's heart is filled with passion. Jemi duke folur për zemrën e grave, të butë më e kanë, që të them? Që të them të ndjeshme, po edhe këtu po diskutonim vetëm shumë shkurt me doktoreshën, jo nëna, jo e butë, jo e mirë, jo vjera, jo nusja. Si shkojnë me nuset, e tjerët. Bukur, bukur, shumë bukur. Ore, vjera ka qenë njërë sa nusja, nusja do bëhet si vjera, kështu që e prandaj, mos janë ngesni që do faj nusave, se janë të mira. Do flasim sot sërish për shëndetin dhe për kancerin e gjirit. Është tetori muaj i luftës kundër kancerit. Duket sikur kanceri i gjirit është më i thjeshti, sikundër sa po tham, jo më i thjeshti për të trajtuar, por është më i thjeshti po ta kemi pak truri në vend, në femrat, në këtë kuptim. Ka më shumë mundësi për të qenë më i thjeshti. Po në qoftë se ne do të dinim të gjitha për çfarë u merrnim këto njerëz që vinë këtu. I thonim gjithë vet, flasim vet, qeshim vet, diskutojmë edhe këto. Nxjerrim në pension. Mirëmëngjes. Kirurge onkologe doktoresh Erve Hedervishi është në studio me ne. Mirëmëngjes doktoresh, mirë se erdhët. Faleminderit që jeni rikthyer në këtë sezon të ri televiziv. Faleminderit. Doktoresh, a është vërtet që kanceri i gjirit është më i thjeshtë? Për të diagnostikuar, po. Është gjithmonë më i thjeshtë për arsye sepse vetë natyra i ka dhënë gjinë në pjesën e përparme të trupit dhe një femër e kujdesshme shumë kollaj mund të arritë të zbulojë atë. Kështu që në këtë drejtim është fat që gruaja të ketë një informacion të mirë dhe në një organ të zbuluar, më lehtësisht të shikushëm, të kontrollushëm, pra të pashëm, me një kujdes pak më të madh në krahasim me sëmundjet e tjera, mund të zbulohet në mënyrë jashtëzakonisht të hershme. Dhe sa më shpejt që të zbulohet, aq më shpejt trajtohet. Për shkakun që si referohemi një kanceri të stadit të parë, 95% e këtyre kancerëve quhen të shërueshëm. Pra, imagjinoj një gruaj që ashtu sikur se shkonte parukiera, rregullohet, lyhet, siç merret çipetin e bukur për ta përdorur, të njëjtën gjë duhet të bëjë në kujdesin e saj ditën që lahet ose kur është shtrir në krevat. Një herë në muaj një kontroll vet periodik të gjirit të saj për të parë çfarë është normale dhe çfarë nuk është normale. Një krahasim herën e kaluar kur bëmi vet kontroll. Pra, duke njoftur mirë trupin e saj. Gjithë neve e dim trupin ton ku kemi një nishan për shembull. Dhe po ta pyesësh kur flasim për kancerin e nishanit, thotë wow, un kam një nishan në filan vend. Sigurt më ndodhi gjë. E njëjta gjë duhet ndodhi me gjirin. Pra gruaja duhet njoftë mirë gjirin. Si është pozicionuar, si është i deformuar, po s'është i deformuar, gjithmonë njëri është më i madh se sa tjetri, si shoqërohet me dhimbje të cilët janë dhimbje periodike së rezultatit të ciklit menstrual, ose të tjera të veçanta të cilat jo gjithkusht mund t'i ketë në trupin e tij. Pra në këtë mënyrë, nëse je kujdesshme, shumë shpejt mund ta zbulosh. Edhe pse është i thjeshtë për t'u diagnostikuar, a e bën të vështirë faktin që përsëri e ka emrin kancer? Atëherë, kanceri në përgjithësi është vërtet një sëmundje që është tepër agresive, mbajnë gjithmonë rezerva në trajtimin e tij, është një luftë e hapur tashmë në një fushë betej pa mbrojtje në të cilën duhet patjetër të jesh i kujdesshëm, sepse kanceri është një sëmundje papajtueshme me jetën. Prandaj dhe bëhet gjithë ky apel te njerëzve në të cilët u thuhet kujdes, ta zbulojnë sa më shpejt. Përderisa deri më sot nuk dihen faktorët pra shkaktarët nëse na vjen kanceri i gjirit, atëherë jemi detyruar që ne vetimi të kujdesshëm për ta zbuluar, sepse për të parandaluar nuk mund të thuash që do heqësh këto faktor dhe unë nuk prekem nga kanceri. Asnjë njeri nuk është imunizuar kundër kancerit të gjirit apo të një organi tjetër. Pra, vetëm gjë në këtë mes është që ato faktorë të cilët presupozohen që mund të shkaktojnë një kancer, të ketë mundësi të eliminohen, dhe tjetra është që vetë gruaja duhet jetë e kujdesshme për të patur mundësi që lezionin apo diçka që është gjendje prekanceroze, pra para se të bëhet kancer, ti përkushtoj kujdes, të trajtohet, të hiqet për një moment, për shkak të shoqërohet me biopsi, me gjithë ekzaminimet e tjera shtesë, dhe të mos i jap mundësi që ajo sa ka filluar të ta lësh të evolojë më shumë deri të përfundojë në një kancer. Sepse sido që të jetë, pavarësisht se mund të jetë kanceri stadit të parë, emri përsëri e ka kancer.
Pra thash 95%, 5% nuk janë të, nuk arrin që të shërohen. Atëherë i e detyruar që fjala kancer në kompleksin e vërtetë të saj është vërtet një smundje papajtueshme me jetën, për të cilën njeriu duhet të jetë tepër i kujdesshëm për të mos u prekur nga kjo smundje. Askush nuk e di nëse është 95% apo të 5%, prandaj ato do t'rregojnë periudha biologjike, tumori do t'rregoj çfarë agresiviteti ka, sa i ndjeshëm është ndaj mjekimit, çfarë stadiu ka, si u përballuam me operacionin, sepse asnjëherë kanceri nuk mund të mjekohet vetëm nëpërmjet bisturisë. Pra, duke hequr dhe mendon e hoqja dhe ushërova, jo kancer, që smundje cila i përket trajtimit multidisciplinar, dhe cilë do shoqërohet me hormonet, me kimioterapin, me radioterapin, kontrolet periodike, ka, do me thënë, një përkushtim maksimal të individit dhe njëkosisht një shpenzim maksimal si të individit dhe të shtetit në trajtimin e komplet dhe, do me thënë, bashkohor të kancerit. Doktoresh, themi për kujdesin personal, për kontrolin personal fizik, a ka një periudhë periodike që femrat duhet shkojnë tek mjeku për ta parë këtë gjë, për shkak një herë në 6 muaj, një herë në vit, a ka diçka tillë? Patjetër që ka. Ne vërtet jemi një shtet i dobët ekonomikisht dhe ne nuk mund të ofrojmë dot depistimet masive të popullsisë, të cilat të bëjnë një herë në vit, siç është muaji tetorit, i shpallur i muajit luftës kundër kancerit të gjirit. Por asnjëri nuk është keq për të bërë një vizitë tek një mjek, për të bërë një eko, për të bërë, domethënë, një mamografi, si në strukturën private ashtu edhe në strukturat publike. Në strukturat publike ata që janë siguruar i kanë të tëra falas, pra shteti i afron falas, megjithatë edhe neve si spitale private, për shembull Spitali Europian, spitalet e tjera, kanë arritur që t'i japin, domethënë, shërbime falas në drejtim të diagnostikimit të hershëm të kancerit të gjirit, sigurisht në një limit kohor, sepse nuk mund ta ndjesh një periudhë të gjatë kohë për të gjithë popullsinë. Kështu që edhe dikush me faza, edhe dikush për shkakun që nuk është i siguruar me një kontribut të vogël, të cilët në ajo mamografia 3000 lekë të reja është, nuk është se në një kosto kushtet disa çfarë në raport me vlerën e me prejes flokëve të lyrës, në raport me gjumin, me gjumin doktoresha, ose në raport me gjumin se pi një kafe me një shoqë apo hëngrë një drek diku, ama e di që bën një kontroll të paktën një herë në 6 muaj dhe fleqe, do të thonë 6 muaj të tjerë. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme. Kam idenë që nuk është problem ekonomik për t'i bërë këto, sepse shoqëria që është tepër e dobët, pra ata njerëz që nuk kanë mundësi, ato vërtet neve u ofrojmë projekte falas nëpërmjet spitaleve private, u kemi ofruar projekte falas. Falni, por nuk kanë vënë ndonjë dyndje të madhe që të shkojnë të gjitha spitalet. Pra, më tepër është frika, mentaliteti dhe frika individëve për të bërë një eko, për të bërë një mamografi. Pra, jemi neglizhent në përgjithësi. Jemi neglizhent në momentin që këta njerëz më preken nga kjo smundje apo dallojnë diçka në gjë, bëhen shumë aktiv. Pra, nuk është më kostoja që të diskutojnë s'kam lekë, që duhet ta bëj këtë. Bile kërkojnë thotë sa duhet të paguaj vetëm të shërohem, gjë që neve në momente të caktuara dhe mund mos u japim dot një premtim të tillë, sepse varet nga stadi në të cilin prezantohet gruaja. Doktoresh, që se ne nuk njohim falni shkaqet, pse vjen ky lloj kanceri, a ka një statistik për shkaqet që e kanë shtuar numrin? Tani nëse dikush në të shkuarën ishte me kancer, merrej vesh, ishte marrë vesh gjithë Republika që njëri në Shkodër ishte me kancer apo njëri në Korçë. Ndërkohë ne kemi çdo vit shtim të numrit. Të paktën shkaqe pse po shtohet numri? A ka? Atëherë, më përpara ne na bisin shumë të fakt nga eksperjenca ime. Unë kam filluar atë aktivitetin tim si kirurg onkolog në vitin 80. Në atë kohë kanë pas shumë pak kancere dhe vinin në stadë shumë të avancuara. Por, mentaliteti ishte që në qofë se njëri bonte nga kancer nuk e thoshte as njerëzve të ti të afort. Kështu që statistika të vërteta në atë periud në drejtim të kancerit të pas zbuluar nuk ka. Kurse të kancerit të trajtuar ka qënë libri në onkologi në të cilën kishim të gjitha shtrimet dhe kishim vërtet evidenca të sakta të kancerit që vinin. Dhe atëre ka qënë 56 kancere në vitë. Tashi jemi 500-600 kancere në vit. Të gjitha këto kanë shumë faktor. Faktori i parë njëherë që është zbulimi i hershëm, që domosdoshmë shumica grave tashi janë të informuara pavarësisht se është faktori frikë dhe neglizhent, të cilët nuk shkojnë te mjeku, plus dhe mentaliteti që nuk duan të dinë ato që kanë, sepse kjo është e papajtueshme, njëherë e papranueshme nga kushdo që unë jam me smundjet mos di nga se vuaj, ose të më thuash më mjeko, po mos më thuaj dhe ne duhet të bëjmë rolin e gënjeshtarit, i themi që ishte një tumor, u hoq mirë, po do shërohesh të bësh gjë që për mendimin tim nuk është reale. Gjithë bota arrin të komunikojnë me individin, me pacientin, dhe thua që është kjo smundje, ke për këtë trajtim, ke këtë dhe ke këto garanci të shërimit. Këtë diskutuam, bëhet më bashkëpunues. Bëhet bashkëpunues edhe mjeku ndihet më komod në propozimin e terapive apo mënyrave të trajtimit.
se sa dikush që nuk bëhet. Kështu që depistimet që kanë filluar, rritja e nivelit intelektual dhe nivelit informacionit në pacientët tona apo në gratë tona arrin që të grupohen të gjithë njerëz që kanë sikur shenjën më të vogël të kancerit, të cilat janë mirë të informuar, përveç atyre të cilat nuk duan të informohen. Dhe tjetër mas andaj është edhe ndryshimet, një vend i zhvilluar gjithmonë nga një vend bujqësor, agrar bujqësor, ka një kancer më të lartë në statistikë krasi me vendet agrare. Kështu që neve jemi në periudhën e zhvillimit, në periudhën do më thënë në të cilët kemi ndotit ambientale, hapja shoqërisë, përdorimi alkoholit, duhani, jeta sedentare, diabeti, janë disa faktor të për risku të cilët jam trashgimnia në një pemë familjare kur ke një kancer, sigurisht që je i predispozuar që të kesh një kancer tjetër. Për shumë në qofë se nëna e një vajzë shprekur në moshën 20 vjeqe nga kancer i gjirit, atëre vajza 10 vjetë më përpara duhet i nështrohet kontrolit të detyrushëm periodik. Pra them të detyrushëm sepse hynë në grupin që ka risk, pra rizik më të lartë për të prekur nga një kancer i gjirit. Po jo vetëm vajza, po edhe fëmijët e tjerë të kësaj nëne duhet ekzaminohen, pavarësisht se mund të jenë meshkuj. Do të ekzaminohen në drejtim të një kanceri tjetër, një kanceri të mushkrive, një kanceri prostatës, një kanceri tiroides, kanceri stomakut, kancerit në tërsi, sepse ka një origjinë, ka një trashëgimni të afërt në të cilat mund të japi faktoret genetike në lindjen e një kanceri në një organ, do të fëmijëve të tyre që kanë pas nënë. Fjala kancer duket e rëndë, sidomos që mëngjes, po është më mirë ta flasim sesa ta mbajmë aty të heshtur dhe mos flasim asgjë. Në cilat faza kalon sëmundja, të paktën për të shpjeguar 2-3 qofta nga ana shkencore dhe nga ana mjekësore. Atyre, në qofse do diferencojmë kancerit të organeve të brëndshme me kancerin e gjirit. Kancerit e organeve të brëndshme japin gjithmonë shenja, po japin në stadet të vona. Pra, dhimbja, rënjan pesh, anemia, pajgjumësia, lodhja shpejt, përveç shenjave tjera klinike të cilat në qofse digestiv mund shoqërohet me dalje në jashtëqitje të një jashtëqitje si të zezë, si lum kafeje, si qymyr mund të jetë, po tjetri tiroides është në sipërfaqe tregon domethënë fillon me ngjyrjen e zërit me imas që vendoset përpara, po tjetri prostatës fillon me ndryshime të tjera të prostatës, domethënë të cilat meshkuj dinti referojnë shumë mirë ose me fillimin e dhëmjeve të kockave që mund të japin metastaza kockore, kurse gjiri ndryshe nga të tjerët, lind zhvillohet, ridimensionet, pa dhënë absolutisht asnjë shenjë klinike. E vetme shenjë klinike e gjirit është prekja e një mase në gjirë. Në rastet e hershme, janë disa gratë të cilat, kur flimë në sutjena dhe të ngrihen të nesme në mjes shofin që sutjenet janë të ndotura, pra janë të bëra me pika të vogla të ngjyrosura, të cilat mund të jenë ngjyros, mund të jenë të errta, të zeza, mund të jenë të kuqe, varet nga gjakosja që do të bëjnë nëpërmjet kanaleve të qumshtit. Dhe duke qenë se kanceri i gjirit nuk jep asnjë shenjë klinike, pa duhet ta kërkosh që ta zbulosh. Mos prit që ai të thotë un jam dhe tash i merru me mua. Për arsye sepse në momentin që ai thotë un jam, atë je në një stad të dytë apo të tretë, varet domethënë nga shenjat në të cilat do t'japi. Kështu që gratë nuk duhet të presin që un nuk kam asnjë shqetësim dhe nuk kam përse të prekupohem. Ose prekje edhe një kokor në gjithë e thotë përderisa nuk më ngacmon pse duhet ta ngacmoj. Pra këto janë mentalitetet të cilat duhet i hedhim poshtë, nuk duhet të presim që të kemi shenjë klinike që të veprojmë. Duhet të vemi të mirë ku pa patur absolutisht asnjë shenjë klinike. Doktore, a mund të ndërpresni një moment, lutem, ka një telefon në linjë. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të lutem, përpara se të flasim, do të duhet të ulësh pak zërin e radios ose të televizorit sepse deri në fund e kam. Deri në fund e ke? Okej. Okay. Të dëgjojmë tani. Përshëndetje. Jeni në transmetim direkt, po ju dëgjojmë. Mirëmëngjes, urime për emisionin. Faleminderit shumë. E përshëndes dhe doktoreshin që ka dalë atje, onkologen. Po, dhe unë do t'i bëj një pyetje. Tashi, unë jam 60 vjeqe, edhe po abitim tani sepse është bë kanceri, s'ku me qenë për ditë më dhe më koka. Unë se më shtuar jashtë zakonisht. Në 10 gram mund t'jen 4 gram e kancer. Është një gjë shumë alarmante. Edhe po theshe pak më parë doktoresha që është shtuar, po ne unë them tashi unë 60 vjeç jam po them që gjithë ato gjërat ne janë mbija. Tani hap domaten është e bardhë, hap specin ka një 4 speca mrena, hap kastravecin është tmerr. Kudo që të hapësh na ka zënë tmerri dhe them se këto kancerozet me ato solucionit që lynë ato bimët, ato zazavatet, qa bëjnë të serat, duhet një kontrol me i rept.
them unë. Okej. Okay. Falenderoj shumë zonë për telefonatën dhe që ke ndarë mendimin tënd të mëngjes me ne. Unë do ta më njëherë ta përcjell tek doktoresha sigurisht në mënyrë të përmbledhur. Sa ndikon ushqimi, doktoresh, pyet kjo zonja, është në moshën 60 vjeçare dhe thotë që a ndikon ushqimi sepse në të kaluarën vërtet mund të ushqeheshim pak, mund të ushqeheshim keq. Njërë në ashko, hanim këta po atë, po ndoshta kemi marrë ushqime më të mira, ndërsa sot pesticidet, gjithçka tjetër që ne bëjmë për ta bërë domaten, sot kokër, nesër, top madh, a ndikon apo jo? Pa tjetër, në fillim, sigurisht edhe në kote sot me shvështirë që të gjesh një ushqim bio. Bio është gjithmonë pa kimikate, pa pesticide, pa ndryshime, do me thënë të këtyre të formulës të prodhimit ose të kultivimit të zarzavateve, të domates dhe gjitha që kërmarë, se vërtet, dhe po të dalë sot në pazar, ato që janë më të vogla, që i gjënë do me thënë i ke vërtet bio dhe neve pretendojmë që të marrim ose mollët e shëmtuara, po që janë shumë të mira se janë prej vërtetë. Se janë prej vërtetë, kështu që në këtë drejtim të gjitha ndikojnë. Njëkohësisht edhe mishi, sepse industria e rritjes së mishit dhe përpunimit të mishit, domethënë ka shumë ndryshime. Të vësh re në kohën tonë, për shembull, vajzës i vjen te cikli menstrual në moshën 16-17 vjeçë, kurse ne tash kemi vajzën në moshën 11 vjeçë të zhvilluar, me gjirin e zhvilluar, me ardhin e ciklit menstrual, që është një moshë shumë e re. Pra të gjitha hormonet që përdoren në rritjen e kafshëve për sasi mishi, pra për tregti, të gjitha ndikojnë negativisht në trupin e njeriu. Sigurisht që ushqimi më përpashëm nuk e ka pasur këto probleme. Prandaj edhe kanceri, ndoshta edhe populacia e pazhvilluar, ndoshta nuk ka qenë industria, nuk ka qenë kjo që është sot, duhani nuk ishte komod që të pije, alkooli nuk ishte kaq i konsumuar, të gjitha këto faktorë së bashku arrit, njëkohësisht me rritjen e popullsisë, sepse rritja e kancerit vjen në raport edhe me rritjen e popullsisë. Nuk mund të thuash për shembull 500 raste në 1 milion dhe 500 raste në 4 milion, sa jemi ne, kështu që diferenca të tilla njihen. Pra ushqimi sa më i kontrolluar ti, aq më mirë është. Nuk është që nuk mund ta kontrollojmë dot, sepse kjo punë e ushqimit nuk është vetëm një ushqim, nuk është vetëm një çështje e ushqimit shqiptar apo e produkteve shqiptare. Jo, është një çështje komplekse, është një çështje komplekse dhe globale. Tani vjen domatja nga kam lëvërti më shumë dhe jo ku është më shpejt. E sigurisht, kjo është një problem tepër shqetësues, por këto janë kushtet që mundsi dhe ne jemi detyruar të frekuentojmë. Ndërkohë sa i përgjigjen se ka ndryshuar, po themi informim ka. Ne shpeshherë ngatrohemi dhe themi që nuk ka informim. Informacion ka sa të duash. Ndodh sikur nuk duam ta marrim. Kjo është ideja që nuk duam ta marrim. A është kështu? Informacion ka, në të drejtën që ka. Për shkak të këtë periudhë, që është periudha e muajit të luftës kundër kancerit të gjirit, të gjithë ne kemi bërë, do më thonë, kemi folë në për televizion, kemi bërë oferta, shteti ofron falas. Edhe si për mos duash një herë veshi, do të kapi. Sigurisht, nuk ka dyndje, sepse në një moment njeri kur e dëgjon, fillon dhe reflekton. Mirë për janë kategorit e njërës, disa që e dëgjojnë dhe duan kohë të mendojnë dhe të reagojnë, pra deri sa të godasi kjo fjalë, kjo informacion të individi për të marrë një vendim, disa të tjerë të cilët e përqafojnë me një herë dhe pranoj me një propozimin që ti i bën që urdhro, bëj depistimin sepse nëse mund të prekesh nga kanceri. Pra, ka neglizhencën edhe për mendimin tim nuk është se mungon informacioni, është më tepër neglizhenca dhe anën ekonomike unë nuk e pranoj. Nuk e pranoj, mosha do flasim, nuk e pranoj për vetëm një gjë sepse nga eksperjenca ime, unë jam strukturë private për shembull dhe në kohën që njerëzit kanë një problem nuk pyesin më sa paguajnë. Pra janë gati disponibël për tu trajtuar. Atë pse duhet paguash kaq shumë kur ti vetëm për një mamografi që është 3000 lekë të reja, domethënë nuk pranon ta bësh gjatë gjithë ditit, pra kjo është neglizhenca dhe frika për të mos u përballuar me këtë sëmundje. Do të vetëm pak tek mosha. Keni një ulje të moshës apo? Kemi një ulje goxha të moshës, vëmre që në qoftë se më përpara ne thoshim që mamografia dhe diagnostikimi do të ishte mbi 45 vjeç, tash i ka zbritur. Për arsye sepse kemi mosha të reja të prekur nga kanceri i gjirit. Si rezultat i prekjes së moshave të reja nga kanceri i gjirit dhe konceptet e diagnostikimit kanë ndryshuar. Do thotë që në qoftë se mua më vjen një vajzë re, në të cilën vëre diçka, nuk do t'i referohem më kriterit mosh për të mos ta futur në mamografi. Ashtu sikur se nuk mund të legalizojmë që një vajzë 25 apo 30 vjeçë të bëjë mamografi rutinë. Pra, këtu problemi është i specialistëve. Ne si vend vuajmë nga specialistët e onkologjisë. Nuk kemi shumë specialistë onkologjie dhe ka raste që gratë apo vajza bien viktima të bërjes së një mamografie të parekomanduar, pra të panevojshme. Në qoftë se ka një dhimbje gjiri dhe ti e shef ne, ko shef në vizitë klinike, nuk ka rrjedhje, nuk ka formacione, nuk ka gjendra sjetull, nuk ka deformime të lëkurës, nuk ka të dhëna për të bërë një kancer, atëherë mjaftohet konsulta e mjekut me ekografinë dhe nuk është nevojë që ti bësh mamografi. Në qoftë se të vjen një grua nën moshën 35 vjeç dhe ti vore prezencën e një kokre, e cila në ekografi nuk të pëlqen, nuk të shkon mirë, në vizitë klinike nuk të pëlqen,
në shenjat e tjera plotësuese të shkojnë në drejtim të një tumori, pra të një kanceri të gjirit, atë pavarësisht se është në moshën 35 vjeç, je detyruar që ti ta çosh diagnostikimin deri në fund, jo vetëm me mamografi, po edhe me biopsinë, me marrje materiali nëpërmjet gjendrës, që të dish ku je, me çfarë je. Sepse në këtë drejtim ti do të hartosh dhe një projekt të trajtimit të vajzës. Pra, nuk ka më standard apo kufi të prerë që 35 vjeç nuk duhet të bëj. Jo, duhet bëj një herë ekun, duhet bëj vizitën klinike dhe pastaj të shoqërohet me procedurat e tjera diagnostike. Vërejt që shumica ofrojnë bërjen vetëm të mamografisë. Mamografia 30% të kancer nuk arrin të zbuloj. Dhe unë nuk do të rekomendoja kur që të bësh mamografin, merë interpretimin që e ke normal dhe shko në shpi, sepse aty mund të mçifet një kancer në të cilin ti nuk arrin të kapësh dot. Pra në këtë rast je detyruar që pa tjetër në që se do vërtet që ti t'jesh e sigur, bërë mamografin hynë të specialisti, vizitosh, bën dhe ekon, mblidhen specialistët, japin mendimin definitiv dhe thuhet, zonjë, ti nuk e gjë nga gjiri ose ke këtë problem për të cilin unë nuk jam e saktë sot dhe të dua kontroll më të afërt 3 muaj apo 6 muaj apo duhet që të rekomandosh një ndërhyrje të vogël për të vënë një emër me qëllim që të kesh mundësi të mos të lejosh që një kancer që sapo ka filluar në shenjat e para ti ta lësh të bëhet kancer dhe më pas ndaj të tretë. Cilat janë format e promovimit të luftës kundër kancerit? Për shembull, nëse ne flasim për luftën kundër HIV-it, kemi parasysh, ku diun takimet që bëhen në shkolla, broshura, një dietori, e të tjera pafundësi këto. Cilat janë metodat për një gjë të tillë? Ndoshta e kemi thënë gjithmonë edukata shëndetësore nuk fillon kur je shumë i madh, shumë i rritur. Duhet të filloj. Kjo duhet të fillojë që në moshat të reja, gjë që tek neve mungon. Mungon sepse faktikisht në për shkollat e ulta kanë filluar që bëhet anatomia e trupit, të mësojnë organet, organizmin, të gjitha këto dhe mirë është që në këtë periudhë të filloj dal nga dal të godasi edhe problemet onkologjike, sidomos edhe problemet e kancerit të gjirit, për arsye sepse femrat sa janë të vogla fillojnë të informohen dhe dëgjojnë, domethënë pyesin për trupin e tyre. Nëse do të arrinë që ato ta kenë këtë nivel, atë do të jetë shumë më kollaj. Ka një ndryshim të madh ndërmjet smundjeve infektive dhe kancerit. Smundjet infektive, duke ditur nga se infekton mund të vësh kusht apo të marrësh masa parandaluese për të mos u infektuar. Kurse kanceri i gjirit nuk është smundje infektive. Nuk mund të marrësh masë parandaluese. E vetmja gjë është informohu dhe kontrollohu. E vetmja gjë që mund të bësh, domethënë për kancer mund të japësh broshura sa të duash, ti lexojnë të bëjnë, duhet që njerëzit ato që i lexojnë ti realizojnë. Jo ti ken vetëm në teori, të dinë që kanceri mund të jetë në këtë moshë, mund të ndodhi kështu, mund të ndodhi kështu, dhe të mos bëjnë asnjë kontroll. Pra kontrolli periodik është i domosdoshëm. Ka ndaj dallim midis rasteve në qytet dhe në fshat, pra ku ka më shumë ka është vënë? Më shumë kanë në qytet në lidhje me fshatin. Më shumë janë statistikat, janë shumë të larta në qytet se sa në fshat. Pra to, është që ta sa me i zhvilluar të jetë shoqëria, aq më i prekshëm është nga kanceri dhe aq më lart është kanceri. Nërko vizitat janë më shumë nga, sërish nga gratë e qytetit, se sa po varet në raport me popullsin. Popullsia e qytetit është shumë e lartë tash në këtë periudhë që ne jetojmë, për shkakun Tirana ka shumë më tepër nga si me fshatrat e Tiranës, kështu që megjithatë informimi po të vësh rreth sa më shumë intelektual të jesh, aq më rezistent bëhesh në vajtin të kontrollit të mjeku. Dhe kjo është një paradoks sepse normalisht intelektuali duhet të jetë shumë afër mjekut. Kurse stresat e tjera janë shumë afër mjekut sepse e dëgjoj një emision të tillë, fillojnë telefonata, të nesërmen e ke plot, domethënë me kontrolle me të tëra sepse ndikon media dëgjojnë dhe trëmbën. Kurse intelektuali futen në internet, dëgjon të thosh e ja që i shohun këtu thotë nuk i kam në trup, nuk po shkoj. Sensibilizohen më shumë nga një rast konkret, për shkakun nëse një person që e ka patur dhe shëruar apo diçka tjetër del dhe flet vetë. Ndoshta jo vetëm mjeku apo dikush që ka marrë një projekt apo diçka tjetër. Pra individi duke folur vetë për individi që bëhet trajner, individi që bëhet trajner nëpërmjet provës personale. Kjo është jam më mirë dhënia dhe kjo do të ishte në workshopet të grumbulluara në disa sidomos shoqatat që ekzistojnë, të cilat duhet ta kenë këtë në plan të tyre ku një i mbijetuar nga kanceri i gjirit i duhet të japi eksperiencën e vet, si e ka pritur, si është diagnostikuar, si ka komunikuar me mjekun, si ka pranuar operacionin apo si ka pranuar heqjen e gjirit apo si ka pranuar bërjen e kimioterapisë, rrëzimin e flokëve. Të gjitha kjo është një eksperiencë reale dhe kushdo që është shef më së ndaj mendohet. Por thashë se ajo që popullsia ndahet në dy grupe, dikush që e dëgjon dhe me një reagon e pranon atë që është bërë dhe pranon shkojtë mjeku dhe dikush i kërkon kohë për t'u menduar për ta pranuar atë fakt në të cilin është përballuar. Kështu që ne vëmë edhe me të smurët. Nuk e kemi shumë kollaj që individi i themi që shikoj, unë shoh një tumor të gjirit dhe duhet të ndërhy. Do të marri kohë ta mendoj, pra ta pranoj në vetvete që vërtet kjo që e ka prekur apo që shef është vërtet një tumor në të cilin ne i ofrojmë. Dhe fundit shumë shkurt, doktoresha Semi, në limitet e kohës televizive. Tani mjekësia është bërë dhe pak si çështë biznesi. Unë dua të ta mbyllim atë që thatë në fillim. Kanceri nuk shërohet vetëm me bisturi. A ndodh që njerëzit mos kenë besim edhe për faktin se zgjidhja e vetme e tyre mund të jetë zgjidhja e vetme që ju ofrohet është bisturia?
Jo, në Shqipëri ofrohen të gjitha llojet e zgjidhjeve. Nuk është se ofrohet vetëm. Jo, se nuk janë. Jo, janë. I të rënit për shkurt e kisha fjalën. Jo, për shkurt tash kanceri i gjirit nuk është apendicit, apo nuk është bajami, ti hoqe dhe nuk të bëhen më. Kanceri i gjirit është një sëmundje disiplinë multidisiplinare e cila ty të del në gjip, po mund të shpërndahet në organet në të gjithë organizmin, duke dhënë metastaza të trurit, të kockave, të mëlçisë, të mushkërisë, të vezëve, gjithandaj. Dhe në kushte të tilla nuk vdes nga korrë i doli në gjip, po vdes nga pasojat, nga komplikacionet që jep kjo sëmundje. Kështu që duam ta pranojmë, nuk duam ta pranojmë, po ta njohim tamam patologjinë, që nëse unë do heq gjinin dhe prap kam rrezikun që mund të ndal diku tjetër, duhet të futet në linjë, me qëllim ata që kanë vërtet nivel dhe ata që duan të jetojnë. Ata prandaj që shumëzojmë në zero, thotë kam le të vdes kështu siç jam, është tjetër kontingjent. Faleminderit shumë doktoreshë, keni qenë të mbledhur me ne, do të shihemi jo vetëm në tetor, në përgjithësi ne nuk sillem në vëmendje çështje që lidhe me një datë apo me një javë apo me një muaj të caktuar. Shumë faleminderit që ishit këtu. Ka publicitet dhe do rikthehemi përsëri në 30 minutat e fundit të programit për ditën e sotme. Kemi dëgjuar pa Guns N' Roses edhe për dëgjuesit e radios që na dëgjojnë në 96.7. Ju kujtojmë mos harroni të sintonizoheni 24 orë në 24 për t'u informuar hap pas hapi për atë që ndodh në Shqipëri, në rajon, po edhe më gjerë. Në oranews.com. Po. Në oranews.com e kishim për radio këtë në, pastaj në live stream në www.ora.viznemes. News.com, televizion, gjithë bash. Se po unë nuk e vë, po nuk e vendosët vizën në mes. Kështu? Jo, kështu. Nuk do. Kam pallën adresën, duket të dy adresat. Nuk e di. Funksionojnë. Sikundër tham sot në ditën botërore të sindromës Down, do të thonë të jetosh me sindromën Down, do të thonë të kesh nevojë specifike për një kujdes specifik, për një staf i cili duhet të kujdeset për këto nevoja specifike të fëmijëve, për t'u integruar, për t'u bërë njerëz të kësaj shoqërie, për të shërbyer si shembull. Ka patur gjithmonë një debat publik në diskutimin e identifikimit të fëmijëve me një nevojë specifike. Për shembull, ka njerëz që thonë të mos dalin me fytyrë me portret, të mos të identifikohen fëmijët me sindromën Down, dhe deri këtu kemi ruajtjen e personave minoren që kanë. Nga ana tjetër kemi prindrit modern dhe bashkohor, të cilët thonë jo. S'ka asgjë të keq në tabelën publike. Grip, dikush është me diabet, dikush është me një patologji tjetër, dikush ka sindromën Down. Personalisht ne jemi përpjekur që të marrim miratimin edhe drejtuesve të institucionit të shkollës Luigi Gracuqi aty ku do të përshëndes pak më besoj. Jo pak më vonë, jo. Tani duhet të përshëndes me sekonda Entela Trimi, ja ku është atje. Mirëmëngjes Entela. Mirëmëngjes Sobeta, mirëmëngjes Terezi. Siç e thatë edhe ju, ndodhemi në shkollën Luigi Gracuqi, meqense sot është 25 tetori, dhe në fakt për diskutimin që po bënim, më pëlqeu që e fillove si thon prindrit që jo se dikush është me grip apo dikush është me diçka tjetër dhe s'ka asnjë gjë të jesh me sindromin Down, duhet të kuptojnë gjithë që sindromi Down nuk është më sëmundje, nuk e shohim si sëmundje. Kjo është e para dhe pastaj fillojmë bisedën pa u mburkohë me Zysh Mirjeta Memusha, i është Zysha më e vjetër, ka klasën e 9. Mirëmëngjes, mirë se u gjetëm. Mirëmëngjes, faleminderit. Kemi dhe psikologën e shkollës, e cila është Eriselda Dervishi. Mirëmëngjes Eriselda, mirë se u gjetëm. Mirëmëngjes, mirë se erdhi. Kam dëshirë që ta filloj me Zyshën, meqense ke klasën e 9, i ke marrë që në fillim fare, sa e vështirë është që të fillosh të punosh me fëmijë dhe cili është rezultati që arrin pas afro 9 viteve? Siç e thatë edhe ju, në shkollën speciale Luigi Gracuqi trajtohen fëmijë me diagnoza të ndryshme që nga prapambetje rënd mendore, Down edhe autist. Kuptohet që këto tre element janë të vështirë në punën tonë të përditshme, megjithatë, me një dashamirësi, me një vullnet, me një bashkëpunim të ngushtë me prindrit e tyre, kemi ka përzyer këto vështirësi dhe hallka gjatë rrugës. Unë kam 10 vjet me këta nxënës, kanë qenë të vegjël fare në grupin përgatitor, kuptohet në moshën 7 vjeç, ishin në atë kohë zhvillimi i tyre motor, logjik, emocional, ishte krejt i ndryshëm nga i fëmijëve normal, sepse i pengonte, kuptohet diagnoza që kishin, i kuptonte dhe zhvillimet e tjera, motorike, lëvizjet, orientimet në hapësirë dhe kudo. Në klasë kam patur shansin, unë ndër vite kam patur fëmijë
down, e kam trajtuar, kanë qenë të diagnozave të mesëm, të rëndë, të letë, dhe po thuaj se kanë avancuar, dhe ata që kanë qenë të rëndë, kanë avancuar. Si vjet, në klasë kam dy fëmijë down, më janë bërë dy, më ka ardhe një djalë, ai sot nuk është, sepse ka një arsye shëndetësore. Vajza, për të cilën flasim, ka qenë me një trup shumë të vogël, me një fizik shumë të vogël, me një devijim të qafës, e mbante të mënjanuar, atë devijim ja kemi evituar me ushtrime në formë fizioterapie, në formë të motorikës fine, dhe fizkultura, në orë të mësimit, duke i treguar gjithmonë e vëmendshme që shikore që sali drejt, mbaj trupin drejt, të qëndro këtu, shiko këtu mësusin. Fillimisht, ka qenë ndrojtur, po zakonisht fëmijët autistë, unë me sa kam kuptuar nga vitet e jetës, që këta janë fëmijë të dashur, të japin shumë dashuri, po ndërën cilësas, kërkojnë të bakresh dhe ti me atë, moni dhe dashurin, pra e presin dhe ata dashurin kërshideje. Êshtë e vërtet që kanë zhvillim? Po. Të lutem ruaj, pyetjen, po. Po. Vuri një shenjë barazimi me disë fëmijëve autik dhe fëmijëve të sindromës Down? Apo e dëgjova gabim? Vendosët ndoshta një shenjë barazimi, pyet Kozeta, me disë fëmijëve autik dhe fëmijëve me sindromin Down? Nuk vendoset një shenjë barazie ndërmjet fëmijëve. Jo, nga që tha, zysha tha fëmijët autik. Trajtohen, thashë më parë. Trajtohen në këtë shkollë, këtë okay, lloj, okay. Të barabartë. Dhe prindërve u thuhet që këta fëmijë me fëmijët e tjerë që kanë në familje, të mos qenë të sëmur apo të mbajnë në kuvli kur të fjalës të veçuar, po trajtohen të barabartë si gjithë tjerët sikur nuk janë të sëmur. Pra parasore është edukimi, edukimi në familje, edukimi në shkollë, sepse kjo është proces kryesor që të jep mundësinë të avancosh dhe të kesh rezultate të dukshme në anën edukative mësimore. Me që përmendje dhe autizmin, do të them që Downi nga autistik ka ndryshime të mëdha, sepse Downi është shumë social që autistit i mungon. Downi ka emocionet e tij të brendshme, edhe autisti ka, po nuk i shfaq dot, ëh? Downi ta imponon, ta kërkon dashurin, kurse autisti e ri në një cep i të requr, të shikon me të shikim e shumë i bukur në fytyrë, nuk i ka ato pjesës që ka Downi, pjesët e dukshme të defektit të sindromit, dhe të shikon dhe të bën që ti ta kthesh kokën vazhdimisht tek ai dhe ta duash, dhe autisti t'i japë shumë dashuri, edhe ai me të njëjtën monel, mund të thuash, e kthen dhe ai dashurin, e kthen dhe ai. Pra është qenie njerëzore, do të jemi, këtë bëj fjetë për të gjithë njerëzit, që do të jemi sa më të dashur, ta duam njëri tjetrin, ta kuptojmë njëri tjetrin, problemet dhe hallet, ta duam, sepse kështu ecën kombi, ecën shoqëria, ecin dhe fëmijët. Është e vërtet që kur flasim për fëmijët me sindromin Down, kanë një aftësi të veçantë, qoftë në pikturë, qoftë në muzikë, në fizkulturë, kanë diçka të tyre që ju pëlqen ta bëjnë dhe zhvillojnë më mirë edhe se njerëzit që jemi mësuar të quajmë normal. Po, ndodh. Jo se është, më thon, vazhdimisht, ndodh. Është si puna e tyre një fëmijëve, po njerëzit që kanë talent të dhumti në një fush, edhe këta, vajzën që kam unë në klasë për shembull, dihet që nga lëndët akademike do marri njërën, o matematikën, o abetaren. Fat, ajo ka mësuar abetaren dhe ajo di të ledzoj. Unë jam befasuar që ka arritur të ledzoj, se zakonisht aftësia e tyre për të komunikuar është e mirë, kurse për të folur dhe drejt shkrimin është e përvështirë. Kjo ka arritur, mi po dhe në matematikë shikoj që të pak të në të konceptet bazi ka mësuar, kam një lekët, një orën. Unë i kam integruar vazhdimisht në këto ambjente të këtyre lokaleve që janë përreth shkollës, në orë të caktuara me leje nga drejtoria e shkollës, orë të caktuara edukative, që i shëtis, jo thjesht si ekskursion, kur vemi në diku në një ambjent, në prezë, në përkalara, apo në dajtë, po në ambjent lokal, të shikojnë rrjetin mjedisin se si do futesh brënda, se si qëndrojnë njerëzit, sa qëtë si duhet, po kur vjen kamarieri, se si e bëjmë një pyetjen për të kërkuar gjën, po se si veprohet këta shikje, ne do të pimë kafe në poçajn. Dhe këta janë kaq të moderuar, sa mund të pysni, dhe të lokali, aty pa edhe nëmën e lokalit, që vërtet, në të thënë, janë të preferuar, sa të unë në klasë kam 10 nxënës, që me ndo të putin 10 brënda, dhe janë 2 mësuse, që krijohet një rëmuj, dhe ata tonë që jeni shumë të mirëpritur, që do të na vini,
sepse na kënaqni. Një sekond do të ndërpres pak se më dole. Kozeta, dua të tregoj diçka shumë interesante. Sepse këtu fëmijët po shkruanin në moment që ne po bëshim gati dhe më bëri përshtypje që kanë shkruar ne sot do të dalim në televizor. Unë shkova dje tek dentisti ka shkruar, ka dashur që të thotë, dhe pastaj vazhdon gjithmonë. Ne sot do të dalim në televizor. Është shumë e bukur, po. Në fakt tregon edhe po, si thirrje. Tregon edhe për zhvillimin, no? Se kuptohet nga momenti i parë që kanë ardhur këtu dhe të arrin deri në këtë që të shkruajnë kaq mirë edhe të jenë edhe të vetëdijshëm për atë që po shkruajnë. Ndodh, po, edhe për atë që e shkruajnë, për atë që do ndodhë dhe që po e shkruajnë. Unë besoj zot ishte lapsus po ta thosha këtë gjë në publik në televizion që një numër i konsiderueshëm fëmijë është këtu që kanë rezultate të kënaqshme, po të kishin dhe mundësira ekonomike e familjet e tyre, do t'i kishin çuar dhe në shkollat e tjera, t'i kishin integruar. Po fatkeqësisht ajo anë ekonomike që dobët që ne gjithë e dimë për vendin, i ka detyruar të qëndrojnë këtu. Ka nevojë më shumë për mjek? Po. Apo për mësues? Pyet Kozeta, ka më shumë nevojë për mjek apo për mësues? Kozeta, për mjek? Për mjek, ose që ndonjë një asisten një mjek, jo e mirë është. Po më shumë ka nevojë për mësues, specialist, për edukator, për psikologun, me që si që kemi konkretisht, pra për mësues, edukator, specialist. Një pyetje të fundit që ti kushtojnë pak kohë edhe psikologes. Meqense janë në klasën e 9, çfarë ndodh? Sepse këtu dim që vin deri në klasën e 9, pastaj çfarë duhet të bëj shoqëria ose shteti për këta fëmijë? Kjo është një pyetje shumë e bukur, shumë e vështirë dhe pa përgjigje, më duket mua nga vetë ne, sepse gjithë ajo punë që është bërë, gjithë ajo bashkëpunim me prindrit, gjithë ajo ndryshim, 10 vjet shkollë, kur ju shikoni vetë fëmijët se sa kanë ndryshuar, dhe mund të them me plot gojë që këta ndallojnë nga fëmijët normal, jo vetëm thjesht ajo thënia për t'u zbutur plagën, po konkretisht që fëmijët janë shumë të zaruar në shumë gjëra, vjen momenti i mbarimit të shkollës, vjen momenti i mbarimit të shkollës, është gjë e bukur se mbaron shkollën, po ama ku do vesh? Dhe fatkeqësisht, këta mbyllen nëpër shtëpi, kush ka ndonjë aktivitet privat të vetin, dhe aty përfundon. Unë me që më darasi dhe bëja thirrje, strukturave shtetërore, ta kishin më në vëmendje në planin e punës së tyre, objektivat e tyre, që të ngriheshin, më thonë, qëndra më të mëdhaja, rehabilitimi për këta fëmijë, me moshën mbi 20 vjeç, të ishin në formë rezidencash, apo shtëpisht të vokla, si ta gjykoj dhe Ministri e Punës. Faleminderit. Po, i drejtojmë psikologës tani, të lam pak në pritje. Në momentin e parë që mëson një familje që ka një fëmijë me sindromin Down, si duhet ta presi dhe si duhet të reagoj, duhet drejtoj direkt tek psikologu? Atëherë, si duhet është fjalë e madhe, domethënë është një gjë shumë e vështirë për familjen kur haset me një fëmijë me sindromin Down. Është një gjë e panjohur për ata, ndoshta edhe nuk kanë dëgjuar dhe për familjen është paksa traumatike. Me kalimin e kohës, me ndihmën e mjekëve pediatër, kjo gjendje kalohet. Duhet të them që ndërhyrja të këta fëmi duhet jetë sa më e hershme, si me specialistët pediatrit, si me psikolog, si me terapist. Sa më e hershme të jetë ndërhyrja, aq më mirë do t'i bëjë një fëmi e Down, aq më shumë do të zhvillohet ai dhe aq më shumë ai ka mundësin që të eci krah fëmive normal. Për diagnozën Down do të thoja që është i nevojshëm edhe mjeku, sepse jo për shkak sepse diagnoza Down është një smundje, por shkakton shumë smundje tjera fizike dhe në qoftë se mjeku do t'ju rigjat gjithë kohës pranë dhe do t'i kuroj këto smundje, atyre jeta do t'ju bëhet sa më normale, do të kontribuojnë dhe ata për shoqërinë dhe jetë gjatësia e tyre do të rritet pothuajse si e njerëzve normal. Për shoqërinë shqiptare, sa dashamirëse është, apo sa i mirëpret fëmijët me sindromin Down, apo është paragjykuese si shoqërinë? Atëherë, duhet të them që ka bërë përparime shoqëria shqiptare në pranimin e jo vetëm të diagnozës Down, po të aftësisë së kufizuar në përgjithësi. Duhet bërë akoma shumë punë, duhet bërë akoma shumë punë në drejtim të edukimit që të fëmijëve në përshkolla që t'i pranojnë, sepse këto janë një pjesë e shoqërisë, janë pjesë e jona, ne nuk mund të bëjmë sikur ata nuk janë aty, ata janë aty, kanë nevojë për ne dhe ne kemi nevojë për ta. Domthonë një trajtim sa më normal do të ishte trajtimi më i mirë për fëmijët Down dhe për shoqërinë. Shoqëria arritet nëse arrin të pranojë dhe gjërat që
nuk janë, do me thënë, pjesë njësoj si ajo, po që janë dhe kanë nevojë. Njerëz me nevojat të veçanta janë pjesë e shoqërisë dhe shoqëria duhet i pranojë. Sa e vështirë është të jesh psikologe pranë një shkolle ku janë fëmijët që kanë probleme? Edhe do kisha dëshirë nëse ke ndonjë rast konkret që në momentin e parë ka ardhur një fëmijë me shumë problem psikologjik, por pastaj është bërë fëmijë shumë i hapur, me shoqëri. Dakor. Domethënë, e vështirë është, vështirësi ka shumë, por ka edhe shumë kënaqësi. Domthonë, nëse të gjithë fëmijët të falin dashuri, dashuria që të falin fëmijët me aftësi të kufizuar është një dashuri më e sinqertë, do të thoja, dhe më e thellë se sa e një fëmije tjetër. Raste konkrete kemi pasur, shumë do të cilësoja një vajzë e cila ishte mbyllur në vetvete, kishte shokët e vet imagjinar dhe me shumë punë, do nuk pranonte kontaktin me tjerët, me shumë punë u arrit që ajo të bashkohej me grupin, të vinte me dëshirë në ato seancat, më thonin se sepse seanca në shkollë nuk mund të bëhen, të pranonte grupin, shoqet, mësueset. Domthonë ky është një rast që më ka falur shumë kënaqësi. Po Rezi? Po. A din fëmijët me sindromën Down të shprehen mi knatësit dhe pa knatësit e tyre, apo mi mënyrën se si i trajtojnë, ku diun, qoftë edhe familjarët, shoqëria, kushërit e tjere tjere? Ja, pyesin në qoftë se fëmijët me sindromin Down janë të aftë që të shprehin kënaqësit ose pa kënaqësit e tyre, qoftë me familjen, qoftë me shoqërinë. Fëmijët me sindromin Down janë emotiv dhe janë të aftë të shprehin kënaqësit dhe pa kënaqësit e veta. Nuk kanë probleme në këtë pikë. E rëndësishme është që personat që kujdesen për ta të jenë të kujdesshëm, t'i urin pranë dhe t'i kuptojnë sa më mirë ata. Në shkollën tuaj, meqense kemi disa specialitete ose disa smundje të ndryshme përveç sindromit Down. Në momentin që një fëmijë ka probleme psikologjike, nuk e pranon dot, nuk integrohet dot në shkollë, është punë e gjithë stafit që punojnë apo vetëm i lihet psikologut edhe kështu, apo jeni bërë një familje e madhe? Jo, ne jemi një familje e madhe, të gjithë punojnë atë drejtim, gjithë fëmijët e rinj që vijnë kanë probleme të mëdha me përshtatjen, sidomos fëmijët me diagnozën e autizmit kanë probleme shumë të forta të përshtatjes dhe ne jemi një ekip pune, të gjithë jemi aty, punojmë për që ata të përshtaten të integrohen sa më mirë në mjedisin e shkollës. Cila është mosha më e vogël që pranohet hyrje në shkollë dhe deri moshën më të madhe? Atëherë është 6 vjeç dhe mosha më e madhe është deri 19 vjeç. Mbas kësaj moshe pastaj nuk dihet më se çfarë bëhet me këta fëmijë. Mbas kësaj moshe, po edhe para kësaj moshe do doja ta vija pak theksin këtu, do ishte mirë që gjithë fëmijët të identifikoheshin dhe të punoi. Puna terapeutike të ishte sa më e hershme, sepse më mirë do të ishte për ata, më mirë do të ishte edhe për shkollën dhe shkolla do të fokusohej në disa drejtime të tjera pastaj. Pastaj si qëta dhe zysh Marieta, edhe pas mbarimit të shkollës, ata lihen në mshirën e fatit, le ta themi këtë, në duart vetëm të familjarëve, që një familje vetme nuk mund të bëj shumë, si që ta Marieta vetëm me bizneset e tyre private, kush mund të ketë, kush nuk ka, i mbanë në shtëpi, mbanë të mbyllur dhe pësojnë një regres pra, shumë. Pra, sugjeroni që të ketë mundësi që të punësohen, no? Pas, pse jo, si janë në rastet e huaj. Ata aftësohen shumë mirë në disa drejtime të caktuara, në disa punë të thjeshta, ata mund të jenë shumë produktiv. Ka patur ndonjë rast nga shkolla juaj që pasi ka mbaruar shkollën ka arritur të punësohen? Po, kemi raste që vetë shkolla ka punësuar. Çfarë punësh mund të bëjnë që të jemi më transparent për televizionin? Po, Downi mund të jetë shumë i mirë në kopshtari, marangoz, në ndihmës nëpër këto lokale, në parukeri, në shumë rroba qepsi munden, punë të thjeshta, flas, jo stili, në ndihmës. Po i drejtojmë edhe njëherë zyshës, sepse unë di që tu do bëhen disa projekte, do merren jo fëmijë që do mësojnë të gatuajnë ose të punojnë në kopshtari, të mësojnë të shepin. Duke dalë mbas këtyre kurseve ose trajnimeve, do ketë mundësi shkolla që ti mbaj këtu dhe ndoshta trajnojnë edhe shokët e tyre që mund të vinë me këto? Lutem shkurt, Entela, se jemi në 2 minutat e fundit. Dikur shkolla ka patur, domethënë, dhomate, që ishin dhomate punës, dhomate gatimi, dhomate mësimit të punës, pse punës me metal, dhe kanë qenë produktive sepse fundi si shngrihet sot me të madhe që thuhet arsimi profesional. Pra, duhet sepse u mëson zanat. Dhe shkolla më të me atë këtyre projekteve është gjë shumë e mirë. Mirë po, unë do të thosha që të projektet ishën të lidhura me bizneset, ndiku bashkia ose nga varen të gjëra, që të kombinoheshin punët dhe
diku të punësoheshin fëmijët ose prodhimet që po pështarije, rështarije që mund të bëhen nga vetë nëzënsit, diku të shiteshin, të gjehje një front, që ato të ekspozoheshin, të blieshin dhe shiteshin nga punimet e tyre. Unë do të isha dhe sikur në njëri nga këta të ishte si shites diku, në një kiosk të improvizuar, në mes të vëllë për shumë të ekuati kulturës, ose në muzeo komtar, ose të bulevari diku, që është vëndi dukshëm, i prekshëm, dhe sensibilizus nga gjithë shoqëria, besoj, do të ishte më... Shumë faleminderit, në fakt ka shumë ide dhe shumë mundësira që në qofë se duham gjithë bashkë, mund t'i bëjmë pa problemin më të vogël pjesë të shoqërisë, gjithë shoqërisë. Kozeta? Faleminderit shumë Entelën, do të shihemi përsëri nesër në mëngjes. Mirë dëgjofshëm, mirë pafshim, jemi në limitet e kohës televizive për këtë lidhje direkte, po jemi edhe në limitet e kohës televizive për të gjithë programin për ditën e sotme. Do të na duhet të bëjmë disa falënderime të gjithë ata që ndan me ne kohën e tyre të mëngjesit, zotit Frymet Hasani, zysha dhe psikologja e shkollës Luiz Gurakuqi, mjekja onkologe Erve Hedervishi, po në mënyrë të veçantë, juve që ndatë kohën tuaj të mëngjesit duke na dëgjuar dhe parë ne. Faleminderit Entela Trimic, Besmir Metanit, Kozeta Kurtic, Mezart Lajt, edhe Nertilit atje. Për ta shohni çikoj syze ku je. Po çof full screen. Faleminderit, do të shihemi përsëri nesër në këtë ditë të shtunë të javës me të tjera tema argëtuese, pak më që është fundjava dhe ju urojmë të gjithë dëshkim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mos harroni të informoheni hap pas hapi në hapësirat e Ora Live dhe edicionet informative të Ora News, përgatitur nga gazetarët e departamentit të informacionit këtu tek ne. Mirupafshim, mirëdgjofshim nesër. Mirupafshim, shihemi nesër.